Mi që top njënës mirë dita, unë jam Gjoj Malsia dhe kjo është programi Breaking. Kemi njësur me pak vone sot, pikërish për të respektuar dhe në fund dhe fjallën e Monika Kryemadhit, një deklarat të mbajtur nga kryesia e kuvendit. Do të përpiqemi të analizojmë juridikisht dhe politikisht në këtë pjesë të parë me emisionit me avokatit e të bondë Petra. Avokat, shumë faleminderit që jemi ne, kënaqësi. Mirë, unë për njësë duke kërkuar një opinion nga konferenca relativisht e gjatë e Monika Kryemadhit, foli për shumë element, meraku më i madhë, një nga meraqet në thonjëza më të mdhaja të saj, ishte mënyra e shoqërimit të metës, e përdori një fjalor, ndoshta jo dhe deri dikut pa përshtatshëm, duke përdorur fjallën në anglisht motherfucker e quajtja jo, dhe se jemi vëndi vogël e dim se kush i bënd të tila lëvizje në tërsi, qëra të bëri përshtypje nga deklarata e Kryemadhit? Ajo që pash në këtë komunikim, me fjallë sa vlejnë këto komunikimet, këto duke nësi shfajtësime më tepër, nuk është se janë pjesë e procesit, nuk e di më shikoni se unë nuk ju shikoj. Po, po, të shojnë. Oke, unë nuk ju ndjek dot. Oke, në rejtë. Gjithësësi, e shikoj si një proces të vështirë për ta. Arestimi nuk ka qënë për momentin ajo që është menduar proces dhja e tjera, po kanë qënë bashkimi procedimeve penale. Do të shqyrtonë të gjitha elementet dhe kush është përfshirë, nëse kanë dalë element dhe personat të cilët flitet për disa biznesmen të fuqishëm, ata të gjithë do të thritën, do të japin deklarimit e tyra, por kjo ngelet për të parë dhe komplet analiza juridike e provave dhe fakteve të cilët mendojnë personat të cilët janë të përfshirë në këtë rast. Gjithsesi, mua më duket një lëvizje e strukturës posaçme që ka qenë në kushtet e emergjencës, është një lëvizje e cila ngellet për të sjaruar me komunikimin e masës, e vendimit të gjukatës, aty do të duket përse është bërë, si është njoftuar, përse u bëj veprim i atë qastën, ku ishte, ku hyri, etjera, etjera, po ka një mos përputhja atë të pak në cilën unë shikoj nga ana teknike. Nga ana teknike kemi të bëj me një element në një moment të caktuar, kur Zotin Veta ka qenë Kosovë dhe ka hyrë në përmjet pikës kufitare të Morinës. Duke qenë se ka qenë, ka pasur një vendim gjukate, përse nuk ndalua atje? Pike parë. E dyta, gjitha ajo hapsirë kohore, një orë gjysë, dy orë, pjesa e shoqërimit dhe ruajtjes, mbajtjes mbi qytet, përse nuk krijua në një ndonjë xhep që mund të bëj, po bë pikërisht në hyrjet e Tiranës? Pra, janë disa element që kërkojnë vetëm pjesën e sqarimit, por gjithsesi policia nuk jep shpjegime për këtë, pasi kjo pjesa e nëse i ka kaluar te pika e kalimit kufitar ashtu siç flitet, më vjen pse nuk u kryesi ky si veprim. Pra, jemi në një moment krejt të ndryshëm procedurial. Nëse pse policia e shtetit nuk e ndaloi. Apo jo, është logjike. Kur ka një vendim, ekzekutim vendimi që hidhet në sistem, personi në sistemin Teams, del që ky ka një vendim urdhër ndalimi. Kështu që përse nuk ndaluan atë moment? Apo është kaluar në pjesë rutine dhe është bërë një bashkëpunim me pjesën e policisë të forcave operacionale me policinë e drejtorinë e policisë vendore të Kuksit që të kaloj pikën e Morinës dhe pasaj të mbajnë mbi qytet. Por gjithsesi, kjo ngelet për të parë, ajo të cilën ai është ndaluar, kanë qenë disa veprime emergjente të cilët si pas dyshimeve dhe prandaj u ndaluan edhe personat të tjerë të cilët kanë lidhje me këtë, sidomos një vajzë e cila është me detyrim paraqitje, që është të pjesa e financës mos gabohet, në fjalë janë disa lëvizje të elementeve bankarë të cilët kanë rënë në lëvizje dhe prandaj u bënë në kushtet emergjentës që të cilët kymbajnë në këtë hetim, dhe ndërkohë që vazhdonin disa lëvizje të tjera tjera. Në fjalë, kjo është logjika të cilët kjo që ka dalë. Tani, se sa të vërteta janë të gjitha këto kushtet e emergjencës do t'japi vendimi. Sepse, në qofë se flasim për këtë pik, atëre kemi
falënderimin e strukturës posaçme për Austrinë, San Marinon, Qipron, Maltën e të tjera të tjera, ishin disa shtete. Pra, kjo është pjesa e transfertave dhe pjesa e lobimit që me Amerikën. Dhe kjo është ajo logjika për të cilën flitë televizion, se po të ishe proces dhia dhe atë pjesën e parë të procedimit, ai do ishe ndaluar me kohë. Avokat, ndërkohë, nga ato prova që janë paraqitur, që janë një ekstrakt para prak, të duket si një dosje e kopsitur, sepse flitet për trakimin e parave, për ndjekjen e parave. Shiko, pjesa e trajtimit të ekstraktit të lëvizjes parave është ajo që ju thash, apo ju thash. Ajo është trajtuar që duhet dhënë shpjegime. Të pra, prokuroria i ka këto prova, tani janë kundërshtit. Zoti Meta i del ballafaqimi për të caktuar një ekspert dhe për të bërë ballafaqimin e çdo lloj situacioni financiar. Aq më tepër, qofse mbani mend, e kemi diskutuar me njëri tjetrin edhe pjesën e deklarimit të pasurive institucionit në ato kohë. Përse nuk ka bërë hetimin e duhur saktësor për pasuritë të padeklaruar? Ne kemi parë gjyqtarë që janë arrestuar. Kemi parë gjyqtarë të cilët sot janë dënuar nga gjykata e posaçme. Për ato mos deklarime e tjera tjera, qoftë për shqipë të qajnë. Kemi të bëjmë një, e fjallë, kemi të bëjmë një ish president dhe një funksionar të lartë shtetit, por që në kushtet që jemi, si zonja Kryemadhi, ashtu dhe zoti Meta, është se zonja Kryemadhi nuk ka lidhje me qësë dhije. Kam pjesë pra hetimi pasuror, lëvizja e lobimit me ato të dyshimit të partisë Liris, pjesa e transakcioneve e bën që zotin Meta dhe zonjë Kryemadhi ta të pjesën të kopsisin pjesën fundore për t'i marë dhe për t'i përcaktuar një masë sigurie. Pra u higjet pashaporta, u merë telefoni e tjera e tjera. Dërsa zotin Meta është në ato kushte. Pastaj, në qofë se flasim për ndalimin e zotin Meta, mund e kam thënë dhe them hapur, nuk mu duk korrekt. Ajo që s'mu du korrekte është veprimi policisë. Tani policia e shau, thotë. E kërcënoi, e bëra. Po mirë, për çfarë i trajnuar? Për të çdo gjë mund të zgjidhet në këtë formë. Kështu janë modele të cilat duhen të shpjeguar. Pa na dëmuar policinë e shtetit, por si veprim më ka lënë shumë shije të cilën Avokat, nuk kam pjesë gjunaje, zoti Meta të përgjigjet për ato çfarë ka bërë, të japi shpjegime, në fund fundit ai sot prezumohet i pavajshëm, nesër mund të edhe ta fitoj procesin, por që në kushtet që jemi, ai sot është përballë dyshimeve të arsyeshme dhe disa procedimeve penale, të cilët është i detyruar të japi shpjegime. Kjo është situata me të. Nuk ka situatë tjetër. Ai tashmë është në masën e rrept të arrestit me burg, që s'ka asnjë mundësi komunikimi për sa i përket të pjesës së prove, pa çka se pjesa e takimeve me familjen e tjera tjera do të vazhdoj, por që është një situatë të cilën ai duhet ta sqaroj vetë. Ktu fillon e gjithë situata që të filloj sqarim. Pra këtu jemi. Kjo okay. Është pika të cilën unë e prek. Avokat, Monika Kryemadhi foli dhe për shpenzimet shëndetësore, ajo tha që nuk flitet për operacione plastike, por për operacione ndërlikuara, pas si pas saj ka patur probleme me kancerin në qafën e mitrës dhe gjithashtu edhe djali ose një nga fëmijët, për të mos qenë jo korrekt, sepse fëmijët kanë mbështymin, ishte termi që përdori, ka patur gjithashtu një operacion të ndërlikuar. Ajo përmend gjithashtu edhe kurimin e djalit të kryeministrit Rama, ku kërkoj nga Spaku që të toj edhe kjo. Si e pe këtë deklarat? Qiko, kjo ngelet për të sjaruar dhe unë nuk dua të kaloj në pjesën e dyshimit për ato të cilët ka deklaruar zonja Kryemadhi, të cilët do mbaj përgjithësi për ato që thos dhe për ato deklarime që i je. Ngelet për të parë, kjo nuk është pjesë e cila mund të preket nga mua në këto momente, që t'jap një mendim dhe një analizë. Problemi është që çfarë se dhe si mendon prokuroria për këto shpenzim. Kështu që nuk është se çfarë opinioni mund t'jap unë, ajo mund të rrozohet edhe si provë. Do ketë një analizë juridike financiare e gjithë situatë. Kjo, me fjalë, këtu do të kemi pjesën administrative të situatës.
pjesën e procedurës administrative dhe mënyrën se si e ka, se si e vepron një funksionar i rangut të lartë. Aq më tepër që janë dy personazhe të hershëm të politikës shqiptare. Dhe nuk është se janë tani, janë 30 vjeçarë që janë rritur në politikën shqiptare. Dhe ngjeret për të parë gjithçka. Kjo është ajo për të cilën shikoj. Kjo duhet pagur pak durim, ku është vendimi, nëse në momentin që bie vendimi, në duar i gjykatës, atëherë fillon analiza juridike. Me fjalë të gjithë elementeve, çfarë ka struktura e posaçme. Pasaj që ka pretendime patjetër që do të ketë ndeshje, edhe nesër kur të komunikohet vendimi i gjykatës. Aty nesër ai edhe mund të dalë në arrest shtëpie, zoti Medo. Nuk pritet, për gjithçka pritet. Sepse nesër është përballje. Okej, kemi një vendim gjykate, është i kërkuar nga prokuroria, gjykata e ka nxjerrë në atë çast me ekzekutim të menjëhershëm, por problemi është që nesër do t'i komunikohet dhe do hipen provat kundërshtuese. Pra, që të kundërshtojnë vendimin e gjykatës. Jemi në këto kushte apo jo? Kjo është situata procedurale që mund të ndodhi nesër. Avokat, ndërkohë, bazuar në veprat penale që ti pe, që ishin mos deklarimi të ardhurave, pastrimi i produkteve të një vëmëntarie kriminale dhe tretën së më kujtohet momentalisht, rrezikohet një këngim i gjatë në rrasë se vërtetohen gjithmonë? Ato të cilat unë pash dje, ato shkojnë gjatë. Nuk është se ka një situatë kaq të thjeshtë. Ajo normalisht, nëse këto faktorë, minimalja është 20-23 vjet burg. Minimalja. Në rast se vërtetohen gjithmonë. Nëse vërtetohen, është normale, këtu flasim, por që kjo dosje ka që... Ok, avokat, është korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror, ose të zgjedhur vendor, po... Gjithashtu refuzimi për deklarim dhe mos deklarim, fshehja ose deklarimi i rrem i pasurive, interesave të personave të zgjedhur në punëzë publik ose çdo personi që ka detyrimin ligjor, ajo që thash pastimin produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Në rast se vërtetohen, ju thoni që flitet edhe për 2 dekada burgim. Për mendimin tim, kjo unë shikoj që do të jetë një proces i cili ai do të duhet të mbrojë dhe ta trajtojë me seriozitet, se në fund fundit jo vetëm që është fundi i tij dhe normalisht ka ardhur fundi i tij politik, por që do të duhet të përballet tashmë me akuza të cilat mos ta agravojnë më tepër situata që për të cilën ai dyshohet edhe si akuzuar për kryerjen e këtyre veprave penale, por mund të kemi edhe surpriza për sa i përket dosjeve. Mund të ketë një procedim që edhe mund të pushohet. Jo, ne flasim gjithmonë me atë që pretendon SPAK-u, pse deri në fund ai është i pafajshëm. Shiko, jo gjithmonë dalin ato të cilat thua. Jo gjithmonë të cilat hidhen në kallëzim. Kështu që Ilir Meta, duke u hetuar nga SPAK për çështje të rëndësishme, për me skandal, përfshir skandalin Çesdia, lobimin me fonde të ndryshme, hetimin e pasurisë. Ndërkohë që këto hetime janë në hetim, edhe nuk është bërë qartë se cilën prej këtyre çështjeve është ekzekutuar në një urdhër arrest. Ma kuptove? Kështu që jemi për të parat apo jemi për këtë pjesë e fundit, që unë besoj që është kjo pjesa e fundit, e cilët është lëshuar më njëherë veprimi dhe prandaj u falenderuan disa shtete organe shtete të cilat kanë bashkëpunuar me strukturën e posaçme. Pra themi për këtë pjesën e transfertave, të cilët kanë mbajtur mbi qyri dhe kanë arritur të kapin të gjithë lëvizjet, ndoshta dhe pjesën të cilët siç mendohet janë bërë në Kosovë apo në një shtet tjetër. Tani nuk është për të marrë gjithçka decizive, por kjo është pjesa të cilët flitet dhe është në connection. Kjo është situata, me vjet çfarë lexojnë, çfarë dëgjojnë, çfarë shikoj, por ajo të cilën do t'japi. Avokat, për çfarë lidh Metën me Kosovën? Më fal që ndërpreva. Jo, nuk ka lidhje me Kosovën, por te pjesa e Kosovës mendohet që mund të jenë bërë ndonjë lëvizje me përsa i përket të pjesës transferit, mendohet. Nëse nuk kemi ndonjë shkak tjetër, por se ashtu siç është menduar që mund kërkonte edhe strehim.
unë të kërkon të azil në Kosovë. Po, po. Edhe kjo mund të shkonde, nëse edhe është mbajtur në mbikëqyrje nga policia e Kosovës. Gjithkohon është mbajtur në mbikëqyrje. Kjo është, pastaj, duke i thonë se nuk është kryer veprim, është kthyer dhe ndodhi kjo që ndodhi. Asnjë gjë nuk është që mund të themi konkrete deri në momentin që mund të kemi vendimin e gjykatës së nxjerrë për arrestimin e Zotit Medo. Edhe për masat e sigurisë për të dhënë disa personat të tjerë. Pra, ajo do të sqaroj gjithë pozicionin se aty do të japi shka tjetë arsynin për çfarë u arrestua dhe për si u arrestua. Kjo është logjik. Okej, avokat, dhe një pyetje se i takon mënyrës së formulimit të dosjes. Shton që Meta ka patur disa kallëzime në SPAK për çështjen Çezdia, për çështjen e lobimit në Shtetet Bashkuara, për çështjen e operacioneve plastike dhe kallëzime të tjera që nuk janë zyrtarizuar. Ndoshta, megjithatë, nga ana e prokurorisë speciale, a shenjë një tendencë për të grupuar të gjitha këto dosje drejt pasurisë? Është pjesa e procedurës. Është pjesa e procedurës që bëhet bashkimi i procedimeve. Po. Nuk ka asnjë gabim në ana procedurës. Jo, thjesht po pyes për praktikën e ndjekur, nuk është se po e quaj gabim. Praktika juridike, praktika e ndjekur është korrekte. Në fjalë bashkimi i procedimeve, kur ka disa procedime për të njëjtin subjekt, këto i merr dhe jeton i njëjti prokuror. Nuk ndahen në çështje ashtu. Pastaj do shikohet pjesa e çesdia, do shikohet pjesa e shpenzimeve familjare e tjera, tjera, jo e plastikeve e tjera, qëfar u fol, do shikohet pjesa e lobimi, do shikohet bra, të gjitha këto, qëfëse mund t'jane edhe 6, edhe 7, edhe 10, edhe 15, sa do që dje, këto do të grupojnë të i njëti prokuror. Pra, këto e përthith procedimi i parë. Kush ka bërë procedimin e parë, dosje çesdia, sa jo i mbërthen, i merë që të gjitha procedimet. Pra kjo është procedura, kështu që dërën këtu jemi korrekt. Pasaj, për të parë, se cila do të qëndrojnë, kjo ngellet për të përfundimin e hetimeve, që do të hajë gjatë, është një dosje vështirë dhe shumë e vështirë. Ndërkohë, avokat, dhe një pyetje se i takon masës së sigurisë, do të dalë nesër, me sa është tënë, për të njohur me masën e sigurisë dhe kallëzuesit publik të Metës e kanë quajtur gjithashtu si një person që është shtirur, ka patur kontrole false, mjekësore, nuk e dim ku qëndron e vërteta, por me anë pretendime shëndetësore, mund t'i shpëtoj Meta arrestit me burg? Shiko, për arsye shëndetësore, ata do të duhen me provat forta, do të duhen prova shumë të forta, të cime gjukatat të amari parasysh. Por që shumë do të qërë në një spital të specializuar, por gjithë e si do të ri në masat të rrepta sigurie. Nesëra i mund të qkoj dhe një spital, i cili tjetë dhe një spital, dhe të t'i komunikohet masat nga trupa gjykuese në spital. Nuk ka... Gjithë shka është pjesë e procedurës. Por që nuk besoj se për zotin Meta do të ketë ndryshim masë. Nuk besoj. Për mendimin tim, ekziston mundësia dhe probabiliteti mundshëm në kushtet të cilët kanë ndodhur dje dhe si pas asaj për të cilët kundështimin e forcave operacionale, mendoj që mund të ketë një raport negativ për të, për kundështimin e urdhrit. Por, në kushtet që jemi, ngelet për të parë dhe ajo, sepse është gjithçka fakultative, mi për gjithçka. Unë, pa çka se shpreha mendimin tim që nuk më përqen ajo lloj skeme, kjo është pjesë e strukturës posaçme e cila ka dhënë ekzekutimin e vendimit. Me vjen unë shikoj që skenat të tilla nga policia e shtetit duhen larguar. Duhen larguar dhe nuk do të jemi në këtë formë. Për zotin Meta mendohet që është thirrur para 3 ditëve nga dita e arrestimit, por s'ka detaje. Nuk ka detaje, pikërisht. Dhe pastaj u vepruan në këtë lloj forme të cilën u bë ekzekutim, por në çdo kusht ai do të ekzekutojë ai vendim gjykatë. Mënyra se si do duhet të ekzekutuar ka forma. Ju e pat edhe komunikimin me Saljani. E merr telefon policia dhe ai shkoi vetë ose do vinte policia ta ndalonte atje ku personi ishte. Pra nuk unë shikoj që mund të parandaloj një skem, një show i tillë
të cilin ka rënë shije të keqe. Mund të jetë inform mesazhi nga drejtësia, avokat? Nuk është mesazh drejtësie kjo lloj situatë. Kjo është situatë shumë e rëndë. Kushdo që e ka parë nuk i ka pëlqyer. Flasim atë drejtësin ton, sërse kanë munguar simbolikat apo jo? Çiko, po kjo nuk është simbolik. Kjo nuk e quaj, nuk është drejtësi. Pjesa që ti ekzekuton një vendim, e më dukë që ish presidenti, ish kryeministri, ish krye parlamentari që ka kaluar një situatë që në një skendë të tillë si një grup i çuditshëm. Prandaj pikërisht në qoftë se është kundërshtuar, është sharë etj etj, atëherë do të kishim logjikën që a kishin kapacitete psikologjike komunikuese, a kishe një drejtues, pse do të vinë policia ta ekzekutonte këtë vendim dhe duhet ishte një agent i BKS ose një personazh i drejtorisë së përgjithshme të policisë që të vinte të komunikonte, edhe pasaj të ndurinte forca trupa speciale. Me fjalë, ka disa gjëra të cilat janë elementë që duhet parë. Unë kështu e shikoj. Tani, Gjoj, kjo duhet dish që jetojmë Shqipëria, dhe me skenën e tillë që po bën xhiron e botës, vetë kapësh prej bluze të tregjës varre të tjera. Kjo është tjetër gjë. Me fjalë, por skena të tilla, policia e shtetit i bën vazhdimisht. Kjo gjë duhet marrë i fund. Ju i keni parë dhe mafiozët më të rrezikshëm italian nuk e ndaluar në atë lloj formë. Një person i pafuqishëm, Ilir Meta nuk ka fuqi kundërshtuese fizike. 10 veta ju e patë që e ngritën në ajër dhe e futën. Kishe forma, mund të gjeni formën e futjes në makinë të punonjësve të policisë. Edhe ta mbanin në formë tjetër, nxorën shoferin për jashtë. Pra, ka elemente plot, por kjo nuk është pjesa ime, se unë smerë me këto pjesët e operacionales. Thjesht, trajtojmë rastin që jemi përballë një shkelje apo s'jemi. Kjo është logjika. Okay. Dhe pjesa tjetër, unë që e preka që në fillim, është në qoftë se ka pasur një vendim gjykatë dhe zotria ka hyrë nga pjesa e Morinës, përse nuk është ndaluar në pikën e kalimit kufitar? Kur ka pas një vendim gjykatë, a ka qenë në sistemin Teams? A është hedhur kjo vendim gjykatë në sistemin Teams? Okay. Por ndoshta kjo nuk është bërë për arsye se mund të dekonspiroj. Edhe prandaj edhe kjo mund të justifikohet me këtë pjesë që nëse do të kishim hedhur sistemin Teams, do të kishe. Por prap, trupa speciale mund të shkojë ndalë në kufi. Shumë e thjeshtë. Okay. Vetë kaluar bordin. E qartë. Avokat, falenderit shumë për kohën. Falenderit juve. Falenderit. Mirë miq, do të ecim në publicitet, kthehemi vetëm pas pak. Mirë, kthehemi në studio, mbetemi tek zhvillimet nga rasti i shoqërimit të Ilir Metës dhe dosjen që përfshin dhe individ të tjerë. Do të lidhemi drejt për drejt me kolegen Alketa Shava për mësuar më shumë. Alketa ka patur zhvillime në fakt edhe për dhënien e masës së sigurisë edhe të deputetit Çyrbja. Ndërkohë, edhe me Metën, çfarë pritet të ndodhë? Të përshëndes, Gjoj, sa i përket Jurgis Çyrbjas, ky fundit u la në qelit ditën e sotme nga gjykata e posaçme antikorrupsion, ishte gjyqtari Erjon Bani, ai i cili vlerësoi dhe po ashtu vendosi masën arrest në burge dhe për ish deputetin e Partisë Socialiste Jurgis Çyrbja, por po ashtu edhe për Ahmet Mashën, bashkëpunëtorin e këtij të fundit, të cilat të dy vendosen në pranga në Durrës në momentin që u zhvillua operacioni i urdhëruar nga prokuroria e posaçme antikorrupsion pikërisht 2 ditë më parë. Ditën e sotme në seancën gjyqësore as Jurgis Çyrbja dhe as Ahmet Masha nuk kanë planuar të flasin, por kanë planuar të përfaqësohen nga mbrojtja e tyre ligjore. Në fakt avokatja e Jurgis Çyrbjas ka pretenduar apo shprehur se Jurgis Çyrbja nuk ka përdorur aplikacionin Sky, një aplikacion i cili në fakt dhe qojnë në pranga ish deputetin socialist, pas ishte pikërish, apo ishin pikërish komunikimet në këtë aplikacion që në zorën zbuluar
rolin po themi të ish deputetit socialiste që më pas prokuroria posaçme antikorrupsion ngritet tre akuza ndaj tij, konkretisht atë të tregimit të sekreteve shtetërore të shtetasve, akuzën e përkrahjes autorit të krimit si dhe akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Në fakt për të tre akuzat pati edhe një sqarim nga ne prokurisë posaçme antikorrupsion, pra që përse rëndojnë këto tre akuza ndaj ish deputetit Jurgis Zhurbja, sa i përket akuzës së tregimit të sekreteve shtetërore të shtetasve. Për këtë akuzë dyshohet se Jurgis Zhurbja merrte informacione nga institucionet si policia e shtetit, si informacione nga Interpol Tirana, por edhe informacione nga po themi nga gjykata, sa i përket pikërisht edhe operacioneve që zhvilloheshin në Durrës për kapjen e personave të shpallur në kërkim ndërkombëtar, të personave të cilët janë të implikuar në ngjarje kriminale, por edhe informonte pikërisht këta shtetas nëse do të kishte masa po themi të që janë ekzekutuar pikërisht për kapjen e tyre. Ai pra Jurgis Zhurbja në këtë mënyrë informonte bashkëpunëtorin e tij Ahmet Masha, por informonte edhe persona të tjerë të cilët ishin siç thash të shpallur në kërkim dhe që kërkoheshin nga autoritetet për t'u vënë në pranga. Nga ana tjetër, siç dihet, vetëm dy masa u ekzekutuan nga ana e policisë pasi Altin Hajri nuk u gjet për t'u arrestuar. Altin Hajri prej kohësh, prej vitesh, prej 4 vitesh kërkohet nga policia shqiptare dhe ka një po themi një masë ndaj tij të vendosur edhe nga gjykata e posaçme antikorrupsion, një gjykim në fakt që vijon në mungesë ndaj tij në GJKK, sa i përket pikërisht marrjes pengësi dhe të zhdukjes së shtetasit janë prenga. Edhe në këtë operacion i cili organizuan nga prokuroria e posaçme nuk u bë mundur kapja Altin Hajrit. Altin Hajri po ashtu del në dosje apo del në disa episode pikërisht sa i përket çështjes së Jurgis Zhurbjas, ku i siguron këtë të fundit vota, pra një numër votash sa i përket kandidimit të tij, pra kandidaturës së tij në zgjedhjet e parlamentare, bëhet fjalë për zgjedhjet e vitit 2021 ku Jurgis Zhurbja mori mbi 6000 vota duke kandiduar pikërisht në qarkun e Durrësit, duke dal pas apo duke dali katërti pas zotit Rama, zotit Raman Raja si dhe zotit Lefter Koka. Pra janë disa episode të cilat janë zbardhur nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion, ndërkohë që prokuroria e posaçme po ashtu po vion hetimet sa i përket funksionarëve të lartë që fshin këto apo dhe personave të tjerë që kanë nxjerrë sekretin sekretet shtetërore duke ia vënë në dispozicion Jurgis Zhurbjas në kohën kur ka qenë liçvënës, në kohën kur ka qenë deputet, ku dhe ky fundit informonte pra siç e tham eksponent të krimit. Janë të paktën 7 episode të tilla ku janë nxjerrë sekrete shtetërore për të cilat prokuroria e posaçme antikorrupsion ka nisur hetimet. Sa i përket vendimit që mori ditën e sotme nga gjykata e posaçme ndaj dy personave që siç tash u vlerësua dhe u la masa e arrestit në burg për të dy, gjykata e posaçme në fakt bëri me dije apo kërkoi ose vendosi mos publikimin asnjë lloj informacioni sa i përket materialit hetimor që i përket ish deputetit socialist pasi gjykatës përmbajnë të dhëna sensitive. Nga ana tjetër vlen theksohet fakti që Jurgis Zhurbja do ta kaloj apo do të qëndrojë në qelinë e paraburgimit pikërisht në burgun e Durrësit, aty ku do të qëndrojë pra derisa të vijojë edhe procesi gjyqësor në ngarkim të tij në gjykatën e posaçme antikorrupsion. Ndërkohë Arketa ka patur zhvillime të shumta nga autoritetet zbatuese dhe ato gjyqësore, përfshirë këtu dhe selit diplomatike, për shembull e ngarkuara me punën e Shtetit të Bashkuar, ka takuar ministrin e brendshëm, ndërkohë drejtori i policisë ka patur një takim me krejon e Spakut, Altin Dumani, ka patur një publikim zyrtar nga të gjitha këto institucione që përmendëm. Atëherë, sa i përket takimeve që ju përmendët, Xhoj, edhe takimet që ka patur vetë zoti ministri i Brendshëm Ervin Hoxha me zonjën Van Horn, e cila në fakt pak ditë më parë pati edhe një takim po ashtu me kreun e Spakut Aldin Dumani, dhe sa i përket po ashtu edhe takimet tjetër që ka patur kreu i policisë së shtetit Ilir Proda me Aldin Dumanin, janë takimet të cilat janë zhvilluar pikërisht ditët e fundit, ndërsa sa i përket në fakt edhe Ilir Prodës, është takimi i parë që zhvillon me kreun e Spakut Altin Dumanin pasi ky fundit mori detyrën pikërisht në datë 2 tetor. Patëm vetëm një njoftim zyrtar nga ne policisë së shtetit pasi nga prokuroria e posaçme antikorrupsion nuk kemi patur ndarje të detajeve sa i përket takimeve që kanë patur të dy krerët, edhe të policisë dhe të prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Sipas referuar gjithmonë njoftimeve që kemi patur nga policia e shtetit, bëri me dije që mes zotit Dumanit dhe zotit Proda u fol pikërisht për bashkimin për bashkëpunimin ndjes të ngushtë mes dy institucioneve, pra që të forcohet
ndryshoheshin edhe më shumë apo të shkonin në një nivel tjetër bashkëpunimi mes SPAK-ut dhe policisë. Nga ana tjetër policia tha se mbetet e angazhuar në goditjen e krimit të organizuar. Duhet të thënë Gjoj që policia e shtetit është një nga institucionet që ka bashkëpunuar apo që ka bashkëpunon herë pas here në mënyrë të vazhdueshme prokurinë e posaçme antikorrupsion dhe gjitha operacionet në fakt që ka kryer prokuria e posaçme pothuajse në të gjitha ka patur mbështetjen dhe bashkëpunimin e policisë së shtetit, por duhet thënë në fakt nga ana tjetër që në një gjë që ka deklaruar në fakt vetë edhe kriju i SPAK-ut Aldin Dumani në dalje që ai ka patur qoftë në raportin që ka patur përpara kuvendit të së Shqipërisë apo qoftë edhe përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë kur ai ka bër bilancin e punës vjetore të Prokurisë Posaçme Antikorrupsion, ka vënë theksin që policia e shtetit është një nga institucionet që ka bashkëpunuar ngushtësisht me Prokurinë Posaçme Antikorrupsion, por nuk ka lënë pa thënë që në disa raste apo në disa ose hetimore nuk është kërkuar apo nuk ka mundur dot prokuroria posaçme të bashkëpunojë me policinë duke qenë se ka patur apo ka ndalë në pajan e evidentuar funksionar të lartë të policisë apo qofshin edhe punonjës të policisë të cilët kanë qenë të implikuar në ngjarje të ndryshme kriminale dhe jo vetëm. Në të tilla raste prokuroria e posaçme ka kërkuar ndihmën e byrosë kombëtare të hetimit apo ka bashkëpunuar me agjentët e BK-s për të ekzekutuar masa të shumta pra që ka patur lidhur me dosje të ndryshme, po themi pra hetimore. Siç e thash, është takimi i parë i zotit Proda që bën pas marrjes së detyrës me zotin Altin Dumani, ku ky fundit në fakt pati edhe një takim pak ditë më parë me zonjën Van Horn, ku mes tyre po ashtu u diskutua mbështetja pikërisht që ka ambasadë e Shtetit të Bashkuara të Amerikës pikërisht për prokurinë e posaçme antikorrupsion dhe u diskutuan mes tyre edhe puna që ka bërë prokuria e posaçme antikorrupsion kohët e fundit. Vlen teksohet po ashtu që janë disa takime, qoftë ajo me ministrin e Brendshëm Ervin Hoxha ditën e sotme, janë disa takime që vijnë në pas dy goditjeve të një pasnjëshme, duhet thënë dy goditje që janë kryer si dhe ish prishë deputetin socialist Jurgis Shyrbja, të cilat janë persona të rëndësishme duhen thënë, por edhe për arrestimin pikërisht të ish presidentit apo presidentit të Partisë Lirisë Irmeta pikërisht të ditën e djeshme, por nga ana e SPAK-ut nuk kemi pasur asnjë lloj informacioni zyrtar apo asnjë detaj sa i përket takimeve që ka patur zoti Proda me zotin Dumani pikërisht pra në ambientet e Prokurisë Posaçme Antikorrupsion. Ndërkohë, shkurtimisht Alketa nga zoti Meta, çfarë pritet ditën e nesër? Do të jetë një seancë për mas siguri apo jo? Në fakt, Gjoj, jam interesuar disa herë ditën e sot me sa i përket një seance që pritet të zhvillohet për zotin Meta. Nuk kemi ende informacion për datën e nesërme, pra nëse do të zhvillohet nesër apo nëse do të lihet për ditën e mërkur dalja e zotit Meta përpara gjykatës së posaçme antikorrupsion, ku do të bëhet vlerësimi masës së sigurisë arrestin e burg, pasi gjyqtari i që është Eseri Rënçela nuk e ka caktuar ende as datën dhe as orën për zhvillimin e kësaj seance gjyqësore, ku përveç zotit Meta në fakt do dalin para gjykatës edhe personat e tjerë ndaj cilave ka një mas sigurie, qoftë të rinë paraqitje apo qoftë në arrest në shtëpi, siç është rasti i zotit Piro Xhixho. Nuk ka ende pra një seancë, ndërkohë që sa i përket zotit Meta, siç dihet, ky fundit ndodhet ende në bllokun e sigurisë në pritje të dalje së para gjykatës së posaçme, ku më pas do të bëhet transferimi i tij në qelin e paraburgimit, siç e kemi raportuar pikërisht për për dy çështje mjaft rëndësishme që janë hetuar nga prokuroria e posaçme antikorrupsion sa i përket presidentit të Partisë Lirisë, ajo e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra bëhet fjalë për partinë Lëvizje Socialiste për Integrim, ish LSI sot Partia e Lirisë, por edhe për çështjen e Çes Dias, dy çështje të cilat janë bashkuar pikërisht këtë vit, gjë për gjatë vitit 2024 në një të vetme pas kallëzimeve të bërë nga tre persona pikërisht Romeo Karas, Halit Valtirci dhe të Idajet Beqiri, duke qenë se prokurorët e posaçëm Altin Dumani, Arben Kraja dhe Sotir Klapi kanë gjetur elementë bashkët i kanë bashkuar këtë dosje në një të vetme duke ngritur akuzat, tre akuza ndaj zotit Meta, ato të mos deklarime dhe të fshehjes pasurisë, pastrime të parave dhe të korrupsionit në tre raste, ndërkohë që të njëjtat akuza janë ngritur edhe për zonjën Kryemadi, por kjo e fundit ka mas më lehtësues atë detyrimit për të paraqitur dhe mbi të rëndon korrupsioni në dy raste. Siç thash, do të pritet ditën e nesërme për të parë nëse do të ketë një ndryshim të masave të sigurisë vendosur ndaj këtyre personave apo nëse do të mbetet në fuqi masa që edhe është caktuar paraprakisht nga gjyqtari para prakit që është se Erion Çela. E qërë, të lëndere të Alketa, mbeteni në kontakt për çdo zhvillim, ndërkohë ecim më te dhe përpiqemi të analizojmë në një bisedë me kolegun gazetar Albi Xhunga. Albi, shumë faleminderit që jemi ne. Faleminderit.
Faleminderit ju për ftesën, Joy. Me kënaqësi. Albi u bënis bisedën nga impakti politik i arrestimit Metës, efektet juridike, imazhi mbi reformën drejtësi, për një pjesë të konsiderueshme është parë me vlerësim arrestimi i Ilir Metës, të tjerët kanë hedhur dyshime për procesin e rregullt gjyqësor, veçanërisht në momentin e arrestimit. Ty çfarë ka bërë përshtypje nga i gjithë procesi? Atëherë, Gjoj, ne duhet kuptojmë se është arrestuar simboli i korrupsionit shqiptar. Është arrestuar simboli i pandëshkueshmërisë në Shqipëri. Ilir Meta është ishë zëvendës kryeministri i cili u filmua me zënë me figurë në një aferë korruptive për 700.000 eurosh, këtu e 13 vjetë më parë. Në më pas në patëm darkën e famshme të kryeministrit Berisha me zëvendësin e ti, që zoti Berisha nuk e shkuar kur në njerë publikisht faktën të ndë një nga vartësit e ti për darkë, dhe këtë e bëri vetëm një ditë para gjyqit të Ilir Metës në gjykatën e lartë asë kohë. Dhe me thënë është ndëshkuar, është arrestuar, pa ndëshkueshmëria dhe simboli korupcionit që është Ilir Meta. Që këtë disa zëra do të quajnë burgosje politike, kjo është fare natyrshme. Ne kemi pasur gjyqin e Nurembergut, ku akuzuan 24 dinjitar të lartë nazist, që akuzoheshin ndër të tjera për vrasjen e 6 milion njerëzve dhe në gjyq të 24 të deklaruan të pafajshëm. Kjo është e natyrshme. Po të shikosh pastaj edhe detajet se si ka ndodhur kjo, ne kishim një konferencë për shtypje shumë pak pas arrestimit Ilir Metës, ku avokati i tij dhe një nga përfaqësuesit politik të kësaj partie e quajtën burgosje politike. Ndërkohë 2 minuta më vonë vetë avokati i tij tha ne nuk kemi lexuar akoma dosjen. Domethënë ende pa lexuar akoma dosjen e quajtën burgosje politike. Të njëjtën gjë bëri zoti Berisha, i cili ishte live ndërkohë në një konferencë për shtyp, e quajti dhe ai një burgosje politike. Mirë, por ne duhet të vëmë re se burgosja e zotit Berisha dje dhe burgosja e zotit Meta sot nuk konsiderohen burgosje politike nga asnjë zë ndërkombëtar. Qofshin këta zëra politik, vendimarrësish europian apo amerikan, qofshin këta zëra të shoqërisë civile, të organizatave me reputacion të padiskutueshëm si Amnesty International, si Human Rights Watch, dhe të kemi parasysh se këto organizata merren me burgosjet politike dhe të njerëzve të thjeshtë në humburat botës. E jo më me një ish president, ish kryeministër, tjetri po ashtu ish president, ish kryeministër. Do të thonë këtu jemi në kuadrin e një retorike të njerëzve të cilët duan të kthejnë rrotën e historisë mbrapsht. Rrota e historisë Gjoj ecën vetëm në një drejtim, nga e shkuara drejt së ardhmes. Rrota e historisë mbrapsht nuk e ka kthyer dot as Napoleon Bonaparte, as Hitleri, as mbretër, as perandor. Ne këtu jemi në fundin e një epoke dhe në fillimin e një epoke të re. Dhe unë besoj se nuk jemi në fundin e historisë, jemi në fillimin e saj. Adi, një pyetje, po flasim për një person që me dëshirë ose pa dëshirë në dikujt ka qenë president, kryeparlamentar dhe kryeministër. Mund t'i jepë një mundësi të vetë dorëzoj, apo e kishte humbur, po themi, të drejtën e i trajtimit të dinjitetshëm? Ky është debati. Unë besoj se gabimisht për shumë media fokusohen ke kjo, te detajet. Lajmi nuk është vendi dhe mënyra e arrestimit i Ilir Metës. Lajmi është arrestimi për korrupsion, larje parashe tjerë të një dinjitarit lartë të shtetit shqiptar. Nuk duhet gatrohemi, ky është lajmi. Këto tjerat janë detaje, por le të merremi edhe me këto. Atëherë, a mund të jepi mundësia i Ilir Metës të një arrestimi më dinjitos dhe themi? Gjithsesi, Joey, të të bëj fjalë për një arrestim. Ilir Meta po arrestohet për... Albi, janë arrestuar edhe kriminel në mënyrë më dinjitetshme, më madje kanë ardhur vetë. Ky është koncepti, jo se po mbroj Ilir Metën, se nuk më intereson. Nuk po them që ti po e mbron Ilir Metën, por unë po them që kemi të bëjmë me një politikan i cili haptazi përmes medive shqiptare ka kërcënuar strukturën e posaçme antikorrupsion, ka kërcënuar kreun e saj, dhe i cili në momentin e arrestimit nuk u soll si një dinjitar i lartë, si një ish dinjitar i lartë i shtetit shqiptar, po ka pasur një sjellje halabake. Domethënë, nëse Ilir Meta do të kishte pranuar urdhrin e policisë, i cili vinte nga urdhri i gjykatës natyrisht, për arrestimin e tij,
do të kishte ndjekur urdhrat e policisë, ndoshta edhe ato video që janë bërë virale dhe për çarkullojnë nëpër rrjetet sociale nuk do të ishin bërë, nuk do të kishte pasur një skandal tillë. Por me sa duket Ilir Meta ka pasur një sjellje agresive, çka i ka detyruar agjentët e policisë të arrestojnë me forcë, se te i fundit kjo është puna e tyre. Duan përgëzuar për këtë. Ndërko, Albi ka patur një konferencë për mediat nga Monika Kryemadhi, nuk e dinë se patë mundësi të ndiqje të plot. Me gjitha ta që bëri përshtypje, ishte një koment kur Kryemadhi përdori, për themi, fatkesit shëndetësore të familjes saj dhe pyeti Spakun nëse do të jetoj edhe fatkesit që ka ndodhur në familjen apo po themi me djalin e kryeministrit Rama. Ajo foli gjithashtu për mesazhe që ka me kryeministrin Rama, me Fugën, me Mimiko Dhelin, shumë eksponentë të tjerë. Si e pe konferencën e Kryemadhi dhe çfarë të bëri përshtypje? Unë ndoqja të plotë konferencën e zonjës Kryemadhi. Dhe ajo çfarë më bën përshtypje fillimisht është se në pikpamjen juridike zonja Kryemadhi është këshilluar keq. Do më thënë, zonja Kryemadhi në gjykimin tim do ishte mirë të bëjë një pentito e drejtësisë, sepse duket që këta janë kapur me përshënduar, duket se kanë bëjnë një dosjet kopsidur, dhe për të marrë një dënim më të butë të themi, do ishte mirë të bashkëpunoni me drejtësinë dhe jo të kishë një qasje arrogante ndaj saj. Në përse për këtë pjesës operacione dhe këtu zonja Kryemadhi përpiqet të luaj me empatinë. Do më thënë, zonja Kryemadhi përmend operacionet shëndetësore të fëmijëve të saj, mirë po, nuk është kjo akuza. Duhet kuptojmë se zonja Kryemadhi nuk akuzohet pse ka bërë operacione vetë, apo pse ka bërë operacione fëmijëve të saj. Dhe akuza është se shpenzimet për këto operacione, qofshin estetike apo shëndetësore, kjo është punë e saj, çdo njeri ka drejt qoftë bëjë edhe operacione plastike, është në drejtën e tij, nuk ndalohet me ligj. Mirë, për shpenzimet e këtyre operacioneve nuk janë deklaruar ashtu siç e detyron ligji. Zonja Kryemadhi, zotin Meta, dhe më thënë funksionarët e lartë shtetëror, deputetët e tjerë tjerë. Kjo është akuza. Të luash me empatinë, pastaj për fituar simpatinë e shqiptarëve, se mua po më akuzojnë se kanë bërë operacione, kjo nuk është e drejtë. Nuk akuzohet se ka bërë operacione. Akuzohet se nuk ka deklaruar këto shpenzime që duken dhe shpenzime goxha të rëndësishme. Për sa i përket pasaj punës mesazheve me kryeministin Rama, me eksponent tjerë të lartë socialist, zonja Kryemadhi do të bënte mirë të mos bënte presione publike, do më thënë që nuk e di se kujt i shërbejnë, por në rrasë ka mesaje që kompromentojnë krerë të shtetit shqiptar, do të bënte mirë të shërbente interesit publik dhe të i depoziton të këto mesaje në prokurori. Do thënë se kjo retorika që ne po na burgosë Edi Rama, po ne kemi prova kundra Edi Ramës, nuk e di të shkja, a ka logjikë. Në rrasë se këta gjykojnë që për i arrestoni Edi Rama, le të janë zirin atërë mesajët e Edi Ramës, të burgosin dhe Edi Ramën, ose të diskreditojnë Spakun, ja, provat janë, për nuk për burgosin. U mendoj... Po pse përdore kjo, deri në limit, pra, kemi mesajë, por... Për le të publikojnë më mesajë. Më thëmë edhe unë, më thëmë dani që ka mesajë me Joe Biden. Që të thotë kjo? Ti publikojnë mesajë, të shohim që ka në do mesajë. Në qëllë se janë mesajë kompromentuese, është dedurimi zonjës Kryemadhi. Se pasta i hynë në një akuz tjetër që është moskallëzimi i krimit. Në më thëmë qëllë se ti jenë DNI dhe kene prova. Aktivitetin kriminalit të themit, një kryeministrit, ministra dhe apo të eksponendet të lartë politik, ti ke detyr ligjore, ligjit të detyron që ti kalzosh këto krime. Nuk e di janë retorika njerëzve të dëshpëruar në duket mua, dhe më thëmë, këta përpichen gjojit të mbajnë me thonjë në ato bozita ku janë, dhe ashtojnë akoma të kërkojnë vot në shqiptarëve, zonja Kryemadhi, zoti Meta, flasin tani për një rifillim betejës politike, duan të fitojnë akoma vot në shqiptarëve, dhe sepse dreqë e mori ato vilat me vazon nga India, dhe me si gjate nga Kina dhe me banjo dhe për macet, nuk ju dalin më tani se macet mund t'ju e mbërë me hotele, ka nevoj për zjerin. Dhe ju duhet akoma voda e shqiptarve për të reguluar edhe këto punë e teme. Dërko, Albi, se të akon impaktit politik që do të qelë kjo lëvizje e drejtsis, indirekt, sepse drejtsia nuk punon për politikën, por është kjo fundi politik i Metës? Në rrasë e ecet për para dhe gjykata e gjykon të fajshëm? Pa diskutim dhe më shumë se kaqë. Dhe më thëmë,
Unë diku tjetër, një emision tjetër, kam thënë dikur se unë nuk besoj se Federata Opozitare, kryesuar nga Zoti Berisha, do të marrë pjesë në garën e ardhshme elektorale. Pse? Zoti Berisha bashkon burg familjarisht. Vetë është i burgosur, ka hetime ndaj familjarëve të tij. Zoti Meta po shkon në burg familjarisht. Vetë është i burgosur, e shoqja e tij në akuz. Një kryetar tjetër një partie të koalicionit, zoti Fatmir Mediu, pritet të dënohet ndërkohë nga gjykata. Dhe vërtet zgjedhjet janë afër, po ka më shumë se 6 muaj kohë, ndërkohë struktura e posaçme antikorrupsion nuk do ta mbyll çepenin, do të vazhdojë të punojë dhe unë nuk besoj që këto forca politike do të kandidojnë. Po se do të kemi të bëjmë pasaj me kandidime surrogate si për shembull nga Partia Demokratike të kandidoj ta kryesoj Gaz Bardhi, Partinë e Lirisë ta kryesoj Risa Xhiqoj, që ka dhe babain tashmë të nën arrest shtëpie me akuza korrupsioni. Do të thonë, o do të kemi të bëjmë një garë surrogado ose këto forca politike nuk do të garojnë. Ka dhe pretendime të këtyre politikanëve, do të thonë, sepse drejtësia po ndërhyn në zgjedhje, po impakton zgjedhjet, duke vënë nën akuzë ta persona në një periudhë kur zgjedhjet nuk janë shumë larg. Nuk ka deklaratë më qesharake se kjo dhe pretendim më qesharak se ky. Ne duhet të kuptojmë, Joey, se Hillary Clinton humbi zgjedhjet presidenciale amerikane edhe pse dy javë para ditës votimit FBI i hapi një akuzë për përdorim të emailit personal për çështje shtetërore, çka pretendoi se cënon të sigurinë. Më vonë hetimi u mbyll dhe doli që zonja Clinton nuk e kishte cënuar sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ama kjo ngjarje pati një impakt edhe në humbjen e presidencës për sa në favor të zotit Donald Trump. Kemi një shembull tjetër në Francë. Në zgjedhjet presidenciale të vitit 2017, kandidati fitues më i kuotuari në sondazhe, në mes të fushatës, vjet në akuzë për korrupsion dhe detyrohet të dalë nga gara. Dhe presidencën franceze e fitoi Emmanuel Macron, që nuk ishte një ndër favoritët. Dhe çfarë duhet themi ne tani, që drejtësia shqiptare duhet të jetë më skrupuloze se drejtësia amerikane, duhet të jetë më skrupuloze se drejtësia franceze, nuk e di, këto janë pretendime thjesht qesharake. Drejtësia duhet bëjë punën e saj duke mbyllur syt se kush është data e zgjedhjeve, se kë ka përballë, ka në momentin që ka prova dhe fakte, personi vendoset në akuzë, kaq e thjesht duhet jetë historia. Ndërkohë, se takon opozitës në tërësi, Albi, dhe po themi drejtësisë në mes, kemi parë edhe goditje. Në majorancë për opozita vazhdon të quaj spakun një vegël të Edi Ramës. E shë me bazë diçka të tillë? Unë spakun e shikoj si një organ të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të qenë korrekt, këta eksponent nuk po i godet spaku dhe Asaltin Dumani. Ta eksponent për goditen nga plani amerikan antikorrupsion dhe për rivendosin e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Dhe me thëmë për pastrimin e klasës e korruptuar politike shqiptare. Sepse edhe kur i dëgjon këta më drejtë që e mori, Sali Berisha thot, unë jam i pafajshëm, nuk ka asë një provë, asë një dokument. Ilir Meda thot, jam i pafajshëm, nuk ka asë një provë. Nga nga tjetër, Edi Rama, unë jam i pafajshëm. Nga nga tjetër, Erjon Velijej, unë jam i pafajshëm. Po kush dreqin e bëri korupcion në Shqipëri? Mos në erdi gjë papa nga Vatikani në bëri korupcion në Shqipëri, që këta kanë qënë vendimarësit kryesorë, se bëtë që sharaki kjo punë. Ta okeme, janë drejt në tyre, le të pretendojnë që janë pafajshëm, për kjo është i betej juridike. Ndërkohë që këta përpishën të imponohen dhe politikisht, duan akoma votë në Shqiptarëve, duan të ndalin votë në historisë. Përse i përket akuzave për Edi Ramën, le të themi, se spak nuk po vepron ndaj Edi Ramës, unë këtu pjesërisht jam dakord. Duhet të kemi parasysh se reforma në drejtësi një farsoj ka ngecur, sepse në rast se në njërin krah të politikës akuzohen, vjen në akuzë dhe arrestohen balenat e opozitës, si Sali Berisha dhe si Ilir Meta, opinioni publik nuk mund pranoj që struktura e posaçme nuk arreston dot një lalieri, një gjiknur, një gjash, apo qoftë dhe vendosin akuzë të kryeministri. Mirë po unë besoj se këta njërës kanë arsye, këta njërës që unë përmënda, kanë arsye që nësishme të ndihem të trëmbur tani, sepse drejtësia dhe të veprojnë nga gjithë krahat. Madje unë, Gjoj, besoj fort se Edi Rama do të vjetë në akuzë për sa kohë është kryeministër, sepse është e pamundur që ati ti marrësh pushtetin me ato metoda që ai përdor, dhe në këtë gjendje që është opozita shqiptare, kështu që drejtësia atë do të detyrohet të vendosë në akuzë
edhe kur ai është kryeministër në detyrë. Vërtet preferohet edhe në vende të tjera është preferuar që kryeministrat të vijnë në akuzë mbasi ata lënë pushtetin, por rase rënga tyre nga pushteti duket një gjë e pamundur. Atëherë ata janë qytetarë si gjithë tjerët, duhet të përgjigjen përpara ligjit për veprat dhe veprimet e tyre. Domethënë askush mos ketë merak se drejtësia në Shqipëri nuk do të jetë e balancuar. Ne madje patëm një shembull shumë flagrant në vënien e akuzës në deklaratën e Spakut për Ilir Metën, ku u përmendë një oligark Samir Mane si i përfshirë në korrupsion me Ilir Metën, çka na tregon se nuk ka më të paprekshëm në Shqipëri, qofshin këta politikan, qofshin këta oligark, qofshin këta njerëz të drejtësisë etj. Etj. Domethënë këtu ju jepet garanci shqiptarëve se të gjithë do të jenë barabartë përpara ligjit. Dhe në rast se këto akuza vërtetohen, atëherë Samir Mane e meriton dhe zyrtarisht titullin oligark, sepse tek e fundit çfarë është oligarkia? Oligarkia është një pushtet ekonomik i cili vendos në shërbimin e tij pushtetin politik. Dhe pikërisht për këtë i akuzon në strukturat e posaçme antikorrupsion. Nëse kjo do të vërtetohet nesër në gjykat, zyrtarisht Samir Mane mund të titullohet oligark. Ndërko, Albi se i takon edhe e curisë më teshme, se i takon po themi zgjedhjeve të ardhshme. Çfarë pret realisht të ndodhë me këtë situatë? Unë pres daljen skem të aktorëve të rinj politik. Që kanë dalë tashmë edhe në sondazhe, janë më të qëndrueshëm, qoftë deri dje Partia e Reja ishin në shifra marginale, në shikojmë tani se ka Partia e Reja që janë të kuotuara mirë. Dhe unë mendoj se që ky trend do të vazhdojë. Vërtet, domethënë skena është okupuar nga të korruptuarit, por me pastrimin e politikës natyrisht puna e prokurorisë posaçme do vazhdojë, skena politike do të çlirohet, do të besoj që në Shqipëri do të kemi aktorë të rinj, që do të konkurrojnë për të marrë pushtetin dhe do të faktorizohen. Sigurisht kjo mund të kërkojë edhe pak kohë, sigurisht kjo mund të kërkojë edhe një qasje më të zgjuar nga ana e tyre, a do të jenë ata aq të zgjuar sa të arrijnë të krijojnë një pol opozitar, i cili tek e fundit shkon në drejtim të rrymës, sepse këta që pretendojnë të jenë opozita shqiptare sot janë anti-SPAK, ndërkohë që shumica dërmuese e popullit shqiptar përkrah strukturën e posaçme antikorrupsion. Po këta kë përpiqen të përvajsojnë? Domethënë jemi në kufi të absurdit. Ndërkohë që forca e reja politike ose edhe qoftë dhe forca tradicionale politike, po me qasje pro-SPAK, me qasje pro-perëndimore, sepse gjojnë duhet kemi parasysh që kjo qasje politike e dyshnes Berisha Neta, kjo përpiqet të krijojë edhe një frymë anti-amerikane në Shqipëri. Domethënë, këta dy politikan të mbështetur dhe nga oligarkia, sepse kjo operacion ka nevojë për para, po përpiqen të krijojnë një klim anti-amerikane në Shqipëri. Një gjë që nuk ka ndodhur kurrë më parë dhe këtë bëhet bërë në një nga popujt më pro-amerikan të botës, duhet të thënë. Ja. Atëherë unë besoj që këta aktorë, qofshin dhe oligarkët që i mbështesin, qofshin dhe televizionet që bëjnë propagandën e tyre, do vi një ditë do përgjigjen. Sepse për mbi 3 minuta gjoj, unë kam ndjekur së fundmi një investigim gazetaresk shumë profesional të nga medjave më me reputacion në Europë, dhe unë shikoj se si FBI heton firma të ndryshme ndërkombëtare, domethënë franceze, gjermane, europiane dhe jo vetëm, për korrupsion të ndodhur në botë, domethënë jo për korrupsion të ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më konkretisht, një firmë fuqishme franceze ka kryer korrupsion në Zimbabwe, në Afrikë. Dhe FBI e vendos nën akuzë për korrupsion, sepse firmë për të zhvilluar këtë korrupsion ka përdorur Gmailin, që është një kompani amerikane, e tjere tjere, do me thëmë dhe këto kompani gjoj, janë hetuar nga FBI, ju është vendosur, për shumë është një kompani franceze, e cila është një kompani shumë e fuqishme, është një kompani që lidhet direkt me sovranitetin e Francës dhe me fuqin ekonomiko-ushtarake të Francës, sepse është një kompani që prodhon ndër të tjera dhe reaktorët dhe turbinat e reaktorëve bërthamor. Dhe një kompani të tillë, FBI, e ka hetuar, i ka vërtetuar korrupsionin dhe i ka vendosur një gjë për 750 milion eurosh. Dhe me thënë, shikojnë mirë, është një korrupsion që nuk ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një korrupsion që një firmë franceze e ka kryer në Afrikë, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet thënë që ligji i tyre ka fuqi ekstraterritoriale. Pse? Sepse ata kanë fuqinë që ta zbatojnë ligjin e tyre në çdo cep botës. Dhe kur kjo ndodh me kompani miliarda dollarësha të një shteti si Franca,
që është një antar e Këshillit të Sigurimit, është një fuqi bërthamore. Unë mendoj se edhe këta oligarkët në Shqipëri, të cilët kryen korrupsion dhe ndihmojnë në krijimin e një klime anti-amerikane në Shqipëri, duhet kanë frikë. Me qartë. Atëve shumë falënderit që ishëm në kënaqësi të bisedonin. Kënaqësia ime, Joy. E, kthehemi në studio për zhvillimet politike dhe diplomatike. Do të diskutojmë me kolegen Gerola Ate. Gerola, falënderit që jemi në studio. Mirë, unë po nis diskutimin nga një lajm i transmetuar së fundmi. Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të vizitojë nesër Tiranën. Ironikisht vjen në të njëjtën ditë me protestën e opozitës në Strasburg, që është një nga dy sallat e Parlamentit Evropian. Çfarë është bërë ditur? Është një rastësi, sepse kam përshtypjen nuk është se Ursula do të përfshihet me çështjet e brendshme të Shqipërisë, por çfarë pritet të ndodhë? Çfarë dihet deri tani? Fakti ishte planifikuar një tur në të gjithë Ballkanin perëndimor i presidentes të Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, që do të ketë piknisjen në Tiranë dhe nesër në orën 15 do të pritet me një ceremoni zyrtare, sikur se parashikon protokolli, në bulevardin dëshmor të kombit përpara kryeministrisë. Do të ketë më pas një takim me dyert të mbyllura me kryeministrin Edi Rama dhe fill pas këtij momenti do të kenë edhe një deklaratë përbashkët për mediat. Më pas në orën 17 presidenti i Komisionit Evropian do të ketë një fjalim në një ceremoni të hapjes të vitit të ri akademik të Kolegjit të Evropës në Tiranë dhe takimi me presidentin e Republikës Bajram Begaj është lënë për ditën e pas nesërme, pra në datën 24 tetor, dhe fill pas këtij momenti më pas do të vijoj turin e saj në Maqedoninë e Veriut, më pas në Bosnjë dhe Hercegovinë, në Serbi dhe në Kosovë, ku ka planifikuar takime me zotin Albin Kurti dhe Vjosa Osmanin. Është pra një tur ballkanik i cili është publikuar më herët në faqen zyrtare të Komisionit Evropian, ku bëhet me dije agenda e presidentes të Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, por koincidoi që të përkoj edhe me protestën që organizon grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Pjesa dërmuese e deputetëve të Partisë Demokratike do të jenë në Parlamentin Evropian për të shpalosur të gjitha problematikat e tyre që e kanë zënafillën tek dënimi dhe arestet apo edhe hetimet që institucionet e drejtësisë po kryejnë ndaj njësërë eksponentëve të rëndësishëm opozitar, duke filluar që nga ish-kryeministri Sali Berisha, tashmë është dhe zoti Meta në arest, e po ashtu edhe hetimet që po kryejnë ndaj Fatmir Mediu, dënimi me një vit burg të Ervin Saliani dhe më herët edhe e Fredi Bellerit. Çfarë dihet nga protesta, Gerda? Do të jenë dy grupe që do të ndahen, një pjesë për takime dhe pjesa tjetër do të udhëheq protestën jashtë ambienteve të parlamentit apo jo? Kështu është. Është vërtet kështu është ideuar deri më tani. Nuk ka ende një informacion zyrtar nga ana e Partisë Demokratike për mënyrën se si do të jetë organizuar, por është konceptuar në këtë formë që demokratët të kenë mundësi që të takohen me përfaqësues të Parlamentit Evropian dhe zërin e tyre do të mund ta transmetojë edhe në ambientet e brendshme eurodeputeti Fredi Bellerit, të ketë mundësi pra të takohen, të shpalosin të gjitha problematikat e tyre dhe kauzën që kanë në kërkim të vendosjes një qeverie teknike në Shqipëri përpara zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Një tjetër zhvillim interesant do të jetë edhe ai i javës ardhshme, kur Fredi Bellerit pritet të mbërrijë në Shqipëri si pjesë e një delegacioni. Pati konfirmime që nga biseda jone fundit në studio, kur edhe dham lajmin e një takimit të tillë. Nuk ka ende një konfirmim nga ana zyrtare, nga ana e kryeministrisë, por thuajse është e konfirmuar, qoftë kjo nga faqja zyrtare e delegacionit të Bashkimit Evropian, po ashtu dhe nga zoti Belleri nga komunikimi që kemi pasur, se Belleri do të jetë në Tiranë datën 26 tetor, do të qëndrojë këtu deri në datën 29 tetor. Është planifikuar që në datë 29 të ketë një takim i gjithë delegacioni me 13 antarë të saj në përbërje, të ketë një takim me kryeministrin Edi Rama. Por do të shihet nëse do të kryesohet vetë ky takim nga kryeministri Edi Rama, apo do t'i delegohet ndoshta kryenegociatores Melinda Dhuka apo zëvendës kryeministres Belinda Balluku, pasi duhet thënë se agenda e Ramës, agenda partiake, në datën 26 tetor parasheh një takim në New York me emigrantët shqiptar dhe më vonë pasaj në datën 3 nëntor do të ketë një takim me emigrantët shqiptar që ndodhen në Selanik.
Pra do të shihet nëse agenda kryeministrore dhe partijake do i bëjë të mundur që të jetë pjesë e këtij takimi me delegacionin e Bashkimit Evropian, por protokolli parashikon që të jetë vetë kreu i qeverisë i pranishëm dhe të ketë një pritje zyrtare ndaj delegacionit të Bashkimit Evropian. Gjëra, ndërkohë se i takon edhe zhvillimeve diplomatike këtu. Pret të jetë një ditë interesante kjo e nesërmja dhe në këtë sens çfarë mund bëhet nga opozita në Strasburg? Beson se mund të marrë vëmendjen e mediave? Mund të marrë vëmendjen e mediave, por ajo çfarë opozita kërkon është që të ketë vëmendjen e ndërkombëtarëve. Pra personave që kanë realisht diçka ndorë. Është vërtet, pasi duhet thënë se edhe në vizitat e mëhershme që një pjesë e konsiderueshme e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian apo edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kanë pasur vizita në Tiranë nuk kanë planifikuar takime me përfaqësues të opozitës në Shqipëri. Pra në një farë mënyrë ata nuk kanë pasur mundësi që të shpalosin të gjithë problematikat që kanë dhe që i kanë bërë medije në dritaret mediatike apo edhe përmes protestave të ndryshme të organizuara në vend. Duhet thënë se kjo është hera e parë që opozita ndërmerr një hap të tillë, pra për ta shtrir protestën për tek kufive, dhe do të shihet nëse do të rezultoj pozitive, pra nëse do të ketë një rezultat për Partinë Demokratike. Në seancën e fundit plenare ka qenë socialisti Erjon Braçe, i cili u shpreh skeptik për këtë hap të opozitës, duke i paralajmëruar se nuk do të kenë një përqafim nga ana e ndërkombëtarëve aksionet e tyre opozitare, të cilat sipas tij nuk përngjajnë me një mosbindje civile, por përngjajnë me një luftë civile për shkak edhe të akteve të dhunshme të ndërmarra në kuvendin e Shqipërisë, por gjithashtu dhe hedhjes së molotovëve gjatë të protestës kombëtare të organizuar nga Partia Demokratike. Ndërkohë, një tjetër rastësi është edhe data 29 tetor, momenti kur Fredi Beleri vjen si eurodeputet për të takuar kryeministrin Edi Rama. Në po atë ditë është edhe protesta e Partisë Demokratike e thirrur ditën e djeshme në mbledhjen e kryesisë të kryesuar nga zoti Berisha. Po atë ditë në orën 17 do të ketë protestë kombëtare nga opozita. Mirë, po bëhen shumë data që po na përputhen gjëra. Ndërkohë, unë do doja të pyesje pak edhe për ditën e djeshme, ti ke ndjekur pak a shumë reagimin politik të Partisë së Lirisë pas arrestimit të kryetarit tyre zoti Meta. Çfarë bëri përshtypje në tërësi? Në fakt, përkohë po e njëjta ditë, 21 tetori, i arrestimit të zotit Meta dhe një vit më parë i komunikimit të masës së sigurisë detyrim paraqitje për zotin Sali Berisha. Nëse bëjmë një krahasim të të dyja momenteve, një vit më parë ka pasur shumë mbështetës në selinë e Partisë Demokratike në momentin kur është ndaluar Jamar Bërmaltezi në Rinas dhe ishte komunikuar masa e sigurisë detyrim paraqitje zotit Berisha. Gjë që nuk ndodhi dje në selinë e Partisë së Lirisë, ka pasur shumë pak lëvizje dhe nuk... Pra ishin më të shumë di funksionar, bashkëpunëtor, ishin antar, të kryesisë, ata të cilët mbëritën të parët në selinë e Partisë së Lirisë dhe patën një mbledje dhe më pas edhe komunikim me mediat, u vure që ishin shumë pak, për mos thënë as pak mbështetës të, apo antar të strukturave të Partisë së Lirisë që ishin të pranishëm. Pa dyshim që lajmi ishte shokues dhe mënyra e arrestimit të zotit Meta po ashtu ishte i tillë, u deklarua dhe nga eksponent të Partisë së Lirisë se mënyra e arrestimit nuk ishte e duhura, pasi nuk ishte duke u ndalur një eksponent i lartë kriminal apo me rrezikshmëri shoqërore. Me gjitha të, ka qënë pak a shumë këto reagimet e ditës e djeshme. Tjetër gjë që bëri për shtypje ishte edhe fakti se u vure dhe u evidentua se reformimi ndërmarë pak muaj më parë nga zoti Ilir Meta për zhdukjen e nepotizmit, ka bërë tashmë që të distancohet zoti Meta nga një pjesë e konsiderueshme eksponentëve të Partisë së Lirisë, pasi ata dje nuk ishin të pranishëm në selinë e Partisë së Lirisë, qoftë në mbështetjet e zotit Meta apo edhe për të marrë pjesë në organizimin e këtij subjekti politik në vimësi. Pra pam disa emra të rëndësishëm të cilët nuk ishin të pranishëm në selinë e Partisë së Lirisë, përfshi këtu dhe zonja Monika Kryemadhi, e cila dhe deklaratën që pati sot për mediat nuk e pati nga selia politike, por e pati nga kryesia e kuvendit si deputete e kuvendit të Shqipërisë. Pra le të themi që reformimi që ndërmori pak më herë zoti Meta, duke se ka përçar tashmë këtë forcë politike dhe arrestimi i tij pritet të sjellë problematika të mëdha për këtë forcë politike,
e cila që prej themelimit të saj e deri më tani ka funksionuar kryesisht duke pasur peshën kryesore vendimarrëse zoti Meta dhe zonja Kryemadhi, pra nuk ka funksionuar ndonjëherë pa patur këta dy persona në krye dhe do të shihet në vim se si do të jetë aksioni i tyre opozitar. Ndërkohë, Gerilla se i takon deklaratës për mediat u duk sikur Teddy Blushi mori një rol primar pas arrestimit Metës, ishte i pranishëm edhe në këto pamje që i shohim pas shpinësime, patin dhe i deklarat për mediat për ti, do të presim në fakt edhe një tjetër deklarat që besohet do të nisë brenda pak minutave. Gerilla, duket sikur është Teddy Blushi në këtë moment, kur edhe zonja Kryemadhi foli për një lloj distancimi nga aktiviteti i relativisht i madh politik. Do të jetë Teddy Blushi, po themi, në detyr gjatë kohës që Meta do të përballet me drejtësinë. Partia e Lirisë ka bërë me dije disa herë gjatë komunikimeve të këtyre dy ditëve se kryetar i partisë, presidenti i partisë, Jon Dje zoti Meta dhe ai do të bëjë të mundur koordinimin e punës edhe nga qelitë e burgut. Sipas statutit, me sa kam mundur të komunikoj, i takon sekretarit të përgjithshëm Teddy Blushi që të marr pjesë dhe të kryesojë organizimin e punëve në parti. Pritet që në vijim të ketë një rol më dominant zëvendës presidentja Erisa Xhixho, por për shkak se ditën e djeshme një ndër masat e sigurisë të vendosura nga dhe të zbatuara më pas, por të kërkuara nga prokuroria e posaçme, ishte dhe babai i saj, Piro Xhixho, dhe padyshim që situata familjare, por edhe partijake pamundsoi që ajo të ishte shumë e zëshme. Një ditë më parë pati vetëm një prononcim në një emision televiziv në Top Channel, por nuk pati asnjë deklaratë për mediat apo nuk ishte prezente në selin e Partisë së Lirisë, ishte kuptueshme situata e saj dje, por pritet që në vijim të ketë edhe një rol më dominant zonja Xhixho. Pra pritet që gjithë aksioni i Partisë së Lirisë të kryesohet nga zonja Erisa Xhixho dhe Teddy Blushi, por edhe të tjerët të cilët ishin të pranishëm ditë më parë, pra antarët e kryesisë. Ndërkohë, nga konferenca e zonjës Kryemadhi, çfarë të bëri përshtypje më së shumti, Gerilla? Ajo e bëri të qartë që në startim të konferences për mediat se nuk po fliste më si ish bashortja e zotit Ilir Meta, por po fliste si Monika Kryemadhi. Pa dyshim që bëri një avokatur të saj publike për faktin e vetëm se shumë nga detajet e dosjes tashmë janë bërë publike dhe janë publikuar në media të ndryshme të vendit. Pra bëri një avokatur për të gjitha detajet që përmendeshin në dosje, pati një gjuhë të ashpër duhet thënë ndaj mediave dhe ndaj gazetarëve, por asnjëherë nuk duhet goditet lajmësi, por pra shkosa dosja ishte ajo dhe faktet ishin ato, pavarësisht se u bën publike apo jo, mund të kishte një lloj mbrojtje të vetvetes, por gjuha agresive përdorur ndaj mediave nuk mund duk korrekte nga ana e zonjës Kryemadhi. Ndërkohë, Gerilla, u duk sigur pati një kërcënim publik të hapur edhe për Ramën kur përmendi mesazhe me njerëz që punojnë me ekipin e Ramës, me aleate jetë gjate të Ramës në politik, si e lexove komentin kur foli për mesazhe që duhet i verifikoj spaku? Ishte një lloj kërcënimi në një farë mënyre në distancë i zonjës Kryemadhi ndaj kryeministrit të vendit Edi Rama, po edhe antarëve të grupit të vet, le ta quajm kështu, të cilëve u tha se në telefonat e mi gjenden edhe mesazhe të tjera të cilat kanë qenë si pasojë e komunikimeve me ju dhe ftoi spakun që nëse dëshiron që të shkojë hetimeve deri në fund ti shoh edhe këto mesazhe të shkëmbyera me zotin Rama. Por në situatën që Kryemadhi është duke kaluar edhe muajt të cilat kanë pasuar me këtë situatë, mendoj se nëse do të kishte realisht mesazhe me Ramën implikuese apo që do të bënin objekt hetimi për spakun, do ishin publikuar tashmë nga zonja Kryemadhi apo edhe nga Partia e Lirisë deri më sot. Gerilla, edhe një pyetje të fundit. Politikisht do të jetë e vështirë mbijetesa e Partisë së Lirisë kur Kryemadhi është distancuar, ti fole për një mangësi të mbështetjes qytetarëve, duke bërë krahasimin e drejtë edhe me rastin Berisha dhe Partinë Demokratike. Në këtë sens, do të jenë ditë vështira edhe për subjektin politik?
Parashikohet që të jenë ditë të vështira për Partinë e Lirisë, pasi sikurse e thash që prej themelimit të saj ka funksionuar duke patur në krye pikërisht zotin Ilir Meta dhe zonjën Monika Kryemadhi. Kësaj nuk ka pasur një tjetër figurë të rëndësishme apo dominante që mund të ndërmarrë gjithë aksionin opozitar në dorë sa i takon Partisë së Lirisë. Megjithatë do të shihet se si do të vijojë edhe ecuria e kësaj force politike, por priten ditë të vështira pikërisht për këtë fakt sepse janë dy njerëzit më të pushtetshëm në atë subjekt politik, pra zoti Meta dhe zonja Kryemadhi, që të dy janë në masa sigurie, po sikurse e thash për shkak edhe të disa akteve partijake që zoti Meta mori pak muaj më parë, tashmë dhe zonja Kryemadhi është distancuar dhe pritet të mos jetë as pak dominante në punimet e kësaj force politike. Megjithatë do të shihet dhe bashkëpunimi që do të kemë me Partinë Demokratike, nëse do të mund të kenë një koordinim të gjithë veprimtarisë për të bërë të mundur që Partia e Lirisë të mos humbasë totalisht pikë në prag të zgjedhjeve parlamentare të 2025-s. E qartë. Gerëra, shumë faleminderit që ishe në studio. Mirëmiq, ne do të mbetemi në pritje në një konference për mediat nga Partia e Lirisë. Do të jetë vetëm pas pak çastesh sekretari i përgjithshëm Tedi Blushi. Partia e Lirisë ka nisur edhe një formë transmetimi stand-by të konferences dhe me interes mbetet shihet cilat do të jenë mesazhet kryesore që do të përcillen nga Tedi Blushi. Gjithsesi, ne shkojmë në pak publicitet derisa të nisë konferenca. Mirë, ka nisur konferenca, ndjekim Tedi Blushin. Politike të presidentit të Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta, ish kryeministër, ish kryetar kuvendi dhe ish president i Republikës së Shqipërisë. Tani më është fakt që narko-regjimi së bashku me narko-drejtësin ka ndërmarrë një aksion jo vetëm për eliminimin politik të drejtuesve kryesor të opozitës, si që është presidenti Partisë së Lirisë zoti Ilir Meta dhe lideri historik i Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berisha, por jo vetëm, po për fat të keq kam patur edhe një përpjekje që dështoj për eliminimin fizik të presidentit të Partisë së Lirisë, sigurisht për llogaritë të armiqve të kombit ton, sepse dihet botërisht çfarë betejë të mëdha ka bërë zoti Meta për mbrojtjen e sovranitetit të Republikës së Shqipërisë, për mbrojtjen e kufive të Kosovës, për çështjen e detit ku është implikuar drejt për së drejt edhe Lulzim Basha, dhe sigurisht edhe për llogari të mafjes ndërkombëtare. Sa i përket fletrufesës pakut, të jeni të qetë, sepse nuk e implikon në asnjë fije floku zotin Meta, sepse asnjë fakt nuk ekziston kundër ti për një shkelje sado minimale të ligjit. Qëllimi për cilin ai sot është i arrestuar politik, me atë çfarë spaku dhe GKK-ja dy strukturat kamikaze të narkoregjimit në shërbim të Edi Ramës thonë në vendim, janë diametralisht të kundërta me faktet konkrete, sepse nuk ka asnjë provë, asnjë dëshmi që e implikon zotin Meta si kundër e theksova në një shkelje sado minimale të ligjit. Janë vetëm dëshira dhe vullnete të këti regjimi kriminal që në përmjet hanxharve në sistemin e drejtësisë, në përmjet terrorizve si Altin Dumani, kanë marë për sipër të shkatrojnë pluralizmin politik dhe të imponojnë vëndit zgjidhje të cilat jo vetëm nuk janë ligjore, jo vetëm nuk janë kushtetuese, por sigurisht mbi gjitha janë kriminale.
do doja të ndalesha më në veçanti, dhe prandajem këtu dhe me Zotin Peca, për të treguar dhe njërë shqiptarve me prova, me fakte, atë që paralajmëruam një ditë më parë. Që pjesë e grupit terrorist që guxoi të rëmbente dhe të dhunonte presidentin e partisë Lirisë, nuk kanë qenë gjë tjetër, vetëse bandit me as me uniform policie, po me uniform banditësh. Së pari, si pas informacioneve paraprake, sepse ne jemi duke verifikuar emër për emër gjithë ta bandit dhe fytyrën e tyre do e bëjmë publike për ta mësuar të gjithë shqiptarët se kush janë këta gangster që trimërohen pas një maske në surat. Duhet ta dinë shqiptarët. Kush janë këta hora që u përdorën dje barbarisht nga terroristi Altin Dumani dhe krye banditi Edi Rama. Si pas informacioneve paraprake, një nga 6 oficerët e ngarkuar në detyr që duhet të brënte prezantimin e mandatit të arestit, gjë që nuk ndodhi kur, dhe unë për pak do ju tregoj dhe pamjet filmike, dhe sigurisht që i ishte ngarkuar misioni politik për shoqërimin e liderit të Partisë Lirisë, është një djalë, emrin e cilit të rezervoj ta them për momentin, sepse ende jemi duke bërë verifikime, i moshës 27 vjeç, pa eksperiencë në strukturat e policisë, i cili jo vetëm nuk ka guxuar, se sigurisht mungesa e eksperiencës me bandat e ka frenuar t'i afrohet makinës, por ka shërbyer aty edhe si roje trafiku. Ndërsa sa i përket horave që u përpoqën të tërhiqnin forcërisht presidentin e Partisë Lirisë nga automjeti, pa u identifikuar se të cilës struktur ishte, sigurisht ishin terrorist dhe asgjë më shumë, janë të paktën kemi evidentuar 2 persona me precedent penal, të cilët është e paqartë se si kanë hyrë në strukturën e policisë së shtetit, por me një të kaluar shumë të erdhë të lidhur me bandat në zonën e Durrësit. Dhe sfidoi publikisht zarin e Edi Ramës në kryet e Ministrisë së Brendshme, që nëse ky fakt nuk është i vërtetë, le ta përgjigjësoj. Së dyti, një nga automjetet civile pa asnjë logo policie, është një tip automjet Volkswagen, civil, me targë AA42IVA. Është ky automjet nga i cili ka dalë edhe një nga banditët me kapuç që ka kërcënuar me armë qytetarët që filmonin skenën e ngjarjes. Na rezulton nga të dhëna shumë të sigurta pranë se ka dhe në një policë të ndershëm që i ka rezistuar fushatës së patronazhimit brenda policisë së shtetit, na rezulton që ky automjet prej 2 vitesh qarkullon në rrugët e Shqipërisë pa asnjë dokument identifikues. Madje dhe me shumë historik të dyshimt, unë mund t'i them dhe disa rekorde. Në datën 20 dhjetor, më falni, në vitin 2022, ka pasur një ndalesë në Tiranë tek ekonomiku dhe është liruar. Në datën 24/4/2023 është prap ndaluar, edhe pse ka qenë një automjet i stërmbushur me gjoba,
dhe çdo përdorues automjeti, jo vetëm Tiranë, por në gjithë Shqipërinë e din që kjo narkopolici nuk të fal me një gjop, jo të ndalosh një automjet të dyshuar që lëviz me xhama të zi, kryesisht në zonën e Tiranës edhe të Durrësit. Dyshimet e arsyeshme janë që kemi të bëjmë me automjet që nuk përdoret nga policia e shtetit, sepse policia e shtetit i ka automjetet e identifikuara. Dhe ka plot dhe plot raste të tjera kur këto automjete janë ndaluar me xhama të errët dhe janë liruar nga punonjësit e policisë së shtetit. Precedenti tregon dhe raste tregojnë që kemi të bëjmë me makina që përdoren nga personazhe të botës së errët të krimit të bërë njësh me Edi Ramën. Gjithashtu, dua të sqaroj se të gjitha detajet ne po i analizojmë me shumë qetësi, edhe me kujdes, dhe të jenë të bindur gjithë thahora që kanë marrë përsipër të bënin atë që bën, ata aktorë, që do të marrin përgjigjen e merituar. Për këtë askush të mos ketë dyshim. Unë e ftoj dhe regjin, ju lutem për më shumë detaje, dhe ftoj të gjithë shqiptarët që na ndjekin të shohin me shumë vëmendje se çfarë ka ndodhur dhe se kush kanë qenë horat dhe mënyra se si ata kanë vepruar gjatë rrëmbimit terrorist të presidentit të Partisë Lirisë. Ju lutem regjia pamjet. Dhe vazhdojmë. Pra, si kundër e pat, këto pamje e flasin vetë. Këtë video do e shpërndajmë gjitha medjave dhe gjitha opinionit publik për të gjykuar vetë vërtetësin e deklaratave tona dhe për të rëzuar në mënyrë kategorike pretendimet e pa baza të narkoministrit të ri të brëndshëm, i cili me paturpësinë më të madhe justifikoi sot aktin e terrorit. Dhe në fakt nuk ka frikë, sepse ai po sot, ne dim nga i merr urdhrat, dhe dim që në orën 11:51 të ditës së sotme, është tirur me urgjencë nga Edi Rama. E dim dhe e kemi dhe këtë informacion. Pra porosit, zari i ri i Edi Ramës i merr vetë nga Edi Rama. Por edhe për këtë do kemi kohë të flasim. Pra si kundër e pat, në këtë akt terrori të pashëmbullt, kanë marrë pjesë, pra ky aksion është zhvilluar me makina private, këto makina që sharkullojnë me xhama të errët dhe që nuk ndalohen, kanë karta bianka në të gjithë rrugët e Shqipërisë, janë të tila makina si kjo, edhe tjera do e vënë publike, me targ, edhe në pronësit kujtë janë pa diskutim. Persona me maska, pa mjet identifikimi, me armatim të rënd, ishin ata që realizuan dje, ata akt terrori, duke ushtruar dhunë, edhe ndaj Zotit Peca, që është në krahun tim të djathtë, funksionar i lartë politik i Partisë së Lirisë, i cili u rrëmbye gjithashtu me presidentin Meta
por me një ndryshim thelbësor, sepse në Zotit Peca nuk ka asnjë vendim gjyqësor. Pra Zotit Peca u rrëmbye pa patur asnjë vendim, pa qënë kur në hetim për asnjë vepër penale. Për këtë kasja im narkopolicie shtetit apo jo. Ndërko pamit e Zotit Meta i kam parë gjithë shqiptarët, tretimin degradues dhe e theme përgjithësi të plot që ndaj ti nuk është komunikuar asnjë vendim gjyqësor. Asnjë vendim. Zero. Nuk janë lexuar të drejtat që i takonin sipas Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra të dy funksionarët e lartë politik, lideri partisë dhe sekretari për organizimin, u prangosën pa një vendim gjyqësor, pa ju dhënë drejta të komunikojnë me avokatët, dhe sigurisht pa u njohur mbi arsyet e këtij ndalimi. Dhe ç'është më rënd akoma, pa u identifikuar. Pra një band terroriste, të rejtë zvarë presidentin e partisë Lirisë, pa i thënë që ne jemi strukturat e policisë, ku në fakt ata ishin thjesht bandit me uniformë. Asnjë provë, madje sfidoi policinë, asnjë provë nuk ka publikuar narkopolicia që të pretendoj që janë respektuar qartësisht procedurat ligjore që janë të përcaktuara në nenet 27 dhe 28 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra, ky trajtim apo ky rëmbim politik, trajtim degradues dhe çnjerëzor, dhe ky arrestim, më thonë za publik, përmbush të gjitha kriteret për të cilësuar si një rëmbim terrorist. Sepse asnjë procedurë ndjekur nuk qëndron mbi ligj, as madje edhe mbi vendime gjyqësore të gjykatave europiane për të drejtat e njerëzit. Është e qartë dhe nga pamet filmike që Zoti Meta dhe Zoti Peca kanë qenë të pa armatosur në makinë, se s'kam qenë kur persone që kanë pasur lidhje me këtë. Dhe që sigurisht nuk paraqesnin asnjë rrezik publik. Kanë qenë duke u thuar në makinën e tyre dhe në rast se do të kishim shtet ligjor, procedura do të ishin ato që i njohim të gjithë. Por ka ndodhur e kundërta sepse urdhrat ishin dhënë të tillë. Që të rëmbeshin në mënyrë të dhunshme dhe terroriste, dhe më pas të njoftoheshin edhe familjarët, edhe avokati, edhe ne si subjekt politik për atë çfarë kishte ndodhur. Ku ndërkohë kjo strukturë kriminale u kujdes që jo vetëm të filmonte pamjen, sepse një pjesë të pamjeve janë filmuar nga zarat e Altin Dumanit në BKH dhe janë shpërndar në kohë reale në media. Çka tregon edhe njëherë që kemi të pasur, të bëjmë me një skenar të mirëfilti strategjik me një show gangsterësh. Unë po i kujtoj këtyre ordinerëve në krye të Ministrisë së Brendshme dhe të Policisë së Shtetit që mundohen të justifikojnë aktin banditesk, që të paktën janë shkelur dy nene të Kushtetutës. Është neni 27 që parashikon se askujt nuk mund të hiqet liria, përveç se në rastet dhe sipas procedurave të parashikuara në ligj, dhe nenit 28 fraksion 1, pra pika 1, që sankcionon se kushdo të cilit i hiqet liria, ka të drejtë të njoftohet më një herë në gjunjë që ai kupton. Për shkaqet e kësaj mase, si dhe për akuzën që i bëhet, personit të cilit i është hequr liria, duhet të njoftohet se nuk ka asnjë detyrim të bëjë një deklaratë dhe ka të drejtë të komunikojë më një herë me avokatin, si dhe të jepet mundësia për realizimin e të drejtave të tij. Madje edhe vetë Konventa Europiane e të Drejtave të Njeriut, po ashtu në nenin e
5 të saj, paragrafi 1 dhe paragrafet e tjerë po një lloj, sankcionon se arrestimi duhet të ndjek procedurat e duhura dhe çdo person i arrestuar ka të drejtën të informohet më një herë për arsyen e arrestimit dhe për të drejtat e tij, përfshirë të drejtën për të mos u vetë inkriminuar dhe për të kërkuar një avokat. Asnjë nga këto nuk ka ndodhur. Dhe përsëris e sfidoi policinë e shtetit leti publikoi provat e ndalimit, që në fakt nuk ishte ndalim, ishte rrëmbim terrorist. Pra, në këtë akt shumë të rëndë kriminal terrorist, të urdhëruar nga Edi Rama, Altin Dumani dhe gjithë banda që ka në krah, dëshmit provojnë edhe faktet provojnë se as Zoti Meta dhe as Zoti Peca jo vetëm nuk janë informuar për të drejtat e tyre, jo vetëm nuk ju është komunikuar asnjë vendim gjyqësor, jo vetëm nuk janë lejuar të telefononin avokatin apo qoftë edhe një familjar të tyre, por e kundërta ka ndodhur. Janë dhunuar dhe ka pasur përpjekje e theksoj këtë kriminale për eliminimin fizik, përpjekje cila dështoj për fatë mirë. Çdo arrestim pra i bërë pa ndjekur këto procedura, nuk është tjetër veç se palishmëri dhe shkelje skandaloze shumë e rëndë e të drejtave themelore të njeriut. Vetë precedentet që ka vendosur edhe gjykata europiane për të drejtat e njeriut tregojnë qartë se një arrestim i palishëm sjell pasoja tepër të rënda për integritetin jo vetëm të sistemit të drejtësisë, si tash është kthyer në një narkodrejtësi si pasojë Rama Formës, por sjell pasojë të rënda edhe për gjithë procesin e vim. Unë po ju bëj publik faktin se ne shumë shpejt do të bëjmë edhe një kallëzim penal për kryerjen e të gjitha këtyre veprimeve arbitrare, të cilat kur nuk do të amnistohen dhe që gjithmonë do të marrin dëshkimin e merituar. Për dhe para se t'ja kaloj fjalën Zotit Peca, duhet t'ju bëj, kam dhe një palajmërim publik për gjithë spionët e shërbimit informativ shtetëror. Dhe të spaku sigurisht që nga mbrëm deri sot po vërtiten si hiena rreth rrotull Partisë së Lirisë, qëndroni lark. Qëndroni lark sa godine se as Altin Dumani nuk do të bëjë dërman. Dhe sigurisht një tjetër paralajmërim kam për Edi Ramën personalisht. Nëse Ilir Metës i ndodh gjë brenda ambienteve ku është izoluar, përgjegjësia do të jetë e tij personale. Jo vrimiu, po as vrim gjilpore nuk do gjej. As vrim gjilpore. Faleminderit. Fjala për ju, Zoti Peca, për të sqaruar edhe një herë atë çfarë ndodhi. Besoj e keni parë gjithë videon. Besor, e keni parë të gjithë videon se çfarë ndodhi aty në atë skenë krimi, në atë akt terrorist që na terrorizuan njerëz me maska, të armatosur me automatik që drejtonin armën ndaj nesh. Ishte një terror. Dhe nuk po kuptonim çfarë po ndodhte në ato momente. Ishte rrembim, ishte eliminim, apo çfarë ishte? Një terror ndaj presidentit, Zotit Meta, një terror psikologjik ndaj meje. Dhe vetëm thonin, do vini me mua, do vini me ne, dhe mos folni fare. Dhe ne i thamë, na jepni një urdhër, kush jeni ju? Do vini me ne dhe mos foli fare. Në nxorën me forcë nga makina, ashtu si dhe ju e keni parë gjithë, që është të mërshme të nxirën një ish president dhe një president i partisë,
në atë mënyrë. Por momenti që unë daluan dhe unë cërën nga makina, më vuan prangat në duar, dhe Zoti Meta e shëshuan të makina bardë në brapa. Dhe ma dje gjithë nga pamit që e kini parë, kanë ushtruar dhe forës dhe njërin nga ta policët e ka goditur. Nuk në kanë lijuar të bëjmë asë një telefonat, asë brenda të komisariatit. Kam kërkuar disa herë të njoftoj dhe familjen, sepse janë moshë madhore, vojnë nga tensioni, kanë probleme, jemi njerëz mbi gjitha, kemi familje, por ata nuk e kanë gjë njeriu. Nuk pyesnin, prisnin vetëm urdhën nga lartë. Dhe jemi mbajtur kotë në komisariat, me prangën duar, rrët 20 minuta. Dhe në ndanë me Zotin Meta në dhomat ndryshme, nuk në lanë bashkë. Nuk kishim asë një mundësi komunikimi. Nuk kisha mundësi asë një telefonate. Asë më avokatin, asë më asë një. Vetëm thoshte prisni, prisni, prisni. Dhe më kemi ne të mbi 2 ore e gjysë aty, duke pritur kotë. Nuk vinte asë një. Asë policia, asë BKH-ja, asë një, asë prokurorë. Sepse prisnin urdhat nga lartë. Nuk kam që të më tjetër, besoj keni parë gjithë pamjet dhe keni parë çdo gjë. Marsi Koreshi nga Syri Televizion, zoti Blushi tha pak më parë se do të depozitoni edhe një kallëzim penal. Po. Do bëni një kallëzim penal në SPAK për SPAK-un, kundër SPAK-ut, sa besim keni te kjo strukturë dhe apo do drejtojnë edhe në instanca ndërkombëtare, duke qenë se cituat pak më herët edhe gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit e para? Po. Po, vazhdoni, ndjes. E dyta, nesër është parashikuar të jetë seanca për Ilir Metën në orën 9:30 në SPAK. A do të bëj partia Iliris protesta simbolike duke qenë se ka cilësuar si arrestim politik atë që ndodhi një ditë më parë me Ilir Metën? Po. Do të bëjmë kallëzim penal sepse dokumentat ngelen, e dashur Marsi. Dhe kallëzimet ngelen sepse unë jam i bindur që një ditë drejtësia do të çlirohet nga patronazhistët e Tiranës. Dhe ne kemi qenë një forcë politike dhe jemi dhe do të jemi një forcë që respekton institucionet. Dhe shtetin ligjor, sepse për këtë kemi bërë betejë të mëdha, presidenti Meta për këtë ka bërë betejë të mëdha dhe vazhdon të bëjë edhe aty ku sot ndodhet politikisht. Sa i përket pyetjes së dytë, a do të bëj Partia e Lirisë protesta, besoj përgjigjen e keni marrë prej kohësh, ne jemi në aksion, por ne nuk bëjmë show. Ne do të bëjmë aksione të vërteta politike, jo show. Zoti Blushi Mole Luko, Ora News, kur thoni që do të bëni aksion të vërtet politik dhe jo show, çfarë kuptoni me këtë? Dhe pyetja e dytë, a keni mundur të keni kontakt me kreun e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta, gjatë këtyre 24 orëve dhe nëse po, cila kanë qenë porositë e tij? Tani po kam pas kontakt me zotin Meta, është shumë mirë me shëndet, i fortë, madje i përshëndet gjithë antarët dhe simpatizantët e Partisë së Lirisë, nuk ka nevojë për të dhënë porosi të veçanta, sepse linja e partisë politike që edhe unë bëj pjesë dhe që ai drejton është e qartë. Pra nuk ka nevojë për porosi ekstra nga burgu. Linja e Partisë së Lirisë është e qartë. Luftë pa kompromis, përballje, dhëmb për dhëmb me narkoshtetin. Kjo është përgjigje ime. Zoti Blushi, policia pretendon që forca operacionale ka qenë me kamera në trup dhe i gjithë momenti arrestimit të zotit Ilir Meta,
logjikisht i bie që tjetë e xhiruar. Do të kërkoni ju që këto materiale filmike të cilat pretendon policia i ka, do të kërkoni që t'ju vijnë në dispozicion për t'ju parë nëse dëshmia e vërteta është në anën tuaj apo është në anën e policisë. Unë dua t'ju rikujtoj që jam në këtë konferencë me dëshmitarin okular të ngjarjes, me zotin Peca. Pra, dhe këto që unë po themi ju i dëgjua dhe nga një nga persona cili u dhunua barbarisht nga ky grup terrorist. Tani ju më kërkoni mua, ti kërkoj unë policisë së shtetit. Ju mendoni që në qoftë se policia e shtetit do t'i kishte, do t'i ishte në rregull siç pretendon, nuk do t'i bënte publike këtë pamje. Unë e sfidoj publikisht policinë, narkopolicinë e Edi Ramës. Publikojni. Duhet i kishin publikuar në fakt. Publikojni. Por, pamjet që unë tregova, i kanë filmuar vetë ata, apo ja. Se agjente BKH-s ka qenë ata që filmon, se askush nuk paprisi me celular në dorë kur do ndalon të makinë e Lirmetës në autostradë. Apo ja. Ato pamje i ka filmuar vetë Spaku. Në vetë policia i ka filmuar ato pamje. Sepse kanë menduar që nuk do të kishte këtë reagim kaq të madh publik. Sepse unë sot kam takuar edhe socialist të ndershëm sigurisht, që janë irrituar me atë që kanë parë. Sepse ajo nuk ka asnjë lidhje me shtetin ligjor. Ato pamje, ai rëmbim terrorist nuk ka asnjë lidhje me shtetin ligjor. E sfidoj policinë, bëjeni publike, jeni vonë. Po nuk kanë çfarë të bëjnë publike, këtë do bëjnë publike. Këto, automjetet civile. Ti publikojnë emrat ata. Mos ta lodhin dhe ne shumë. Ti publikojnë, pa tjetër. Kush janë këta hora që godasin pas koke presidentin Meta? Kush është ai Trimi? Ti ta dinë gjithë. Kush është ky djalë? Ose kush janë këta banditë? Përse nuk i publikon emrat? Çfarë nevojë kishin këta hora të vendosin maska? Sepse si kundër e thash, të dhëna tona janë që janë persona cilët pasi kanë bërë punë të Edi Ramës në qarkun e Durrësit, janë futur në policinë e shtetit dhe tani ju kërkohet të bëjnë këto akte terroriste. Publikojni emrat, fotot, targat e makinave, gjithë çka keni. Por nuk besoj se do të shihni diçka tjetër nga ato pamje që unë sapo dhash. Sepse ato pamje i ka shpëndar vetë Spaku, në kohë reale në media. Ku shihet qartësisht, dhuna, barbare, shkënjërzore, ndaj Zotit Meta dhe Zotit Peca. Në një ish presidenti Republike, i cili, në rast se do ndalojë si pas gjithë atyre që unë sapo citova, apo jo, do të kishim një tjetër situatë. Por e kundër ta ka ndodhur, sepse gjithçka ka qenë e planifikuar me regji, si kundër dhe vetë dyshimet e Altin Dumanit, apo jo, janë të pambështetur, janë bëjasin provë. Gjithçka është qepur në një mënyrë politike, pra kemi akuza politike, me të vetëmin qëllim për të realizuar atë synim që ka Edi Rama, azgjesimin e pluralizmit politik në vend nëpërmjet azgjesimit të opozitës reale dhe krijimit të fake opozitës. Ju e keni parë që vetëm në 4-5 muajt e fundit kanë shpërthyer 4-5 parti politike që natën firmosin kontrata me grupet kriminale, kontrata notariale, kryetar partie, dhe ditën bëjnë sikur i shajnë adhin popullit. Kundër kërë pretendimin tuaj që ka pasur përpikje për eliminim fizik, si në minim tani, në qoftë se tani ju e pat pamjet presidenti tani nga brenda makines besoj dëshmitari okular dhe një nga personat që është dhunuar e dëgjuat. Nga jashtë makines nuk kam nevoj besoj dyshime apo jo. Pamja është e qartë. Presidenti është goditur në kokë. Ka pasur pra përpjekje për eliminim fizik të tij. Dhe imagjinoni sikur dje
Në atë automjet të ishin edhe oficerë të gardës së Republikës, që e kam për detyrë ligjore të mbrojnë një ish funksionar të lartë publik. Pra, befas një makinë ndalohet nga disa hora me makina civile, pa e mjet identifikimi, pa një vendim gjykate në dorë, dhe të hapim forcerisht dyert e makinës duke të tërhequr zvarr. Unë jam i bindur që punojësi i gardës së Republikës do reagonte sipas ligjit. Apo jo? Pra, qartësisht ka pasur një skenar për gjakderdhje dhe më rënd akoma për eliminimin fizik të zotit Meta, skenar i cili dështoi. Po pse ju, po kush e xhiroi ato pamje? I xhirova unë, i xhiruat ju. Sepse qytetarët që guxuan të xhironin, ju është dhëtur pistoleta në fytyrë. Dhe pamjet i kanë bërë publike edhe dje. Të vetmit që kanë xhiruar përgjithsisht kanë qenë, sepse kështu dhe ata mund të krenaqin në egon e Diramës, që priste në zyrë, si duket, atë që farë pëndodhë në autostradë, bashkë me Altin Dumanin, besoj se, ata i nësoja. Po pristin, po shikonin live, do shta ka qenë duke gjiruar live, atë që farë pëndodhë. Dhe nuk u qudi. Sepse janë përpjekur që të tregojnë, apo jo, para shqiptarëve që jasë që farë i bëmë në Ilir Metës, ku ndërkohë, kanë marë urrëtjen e socializve për këto skena të meri dhe terori që i kanë parë gjithë shqiptarët. Askush nuk rrinte marë një qatije për të filmu autostradën, po ndalon tani e po ndalon pas 5 minuta, zoti Meta. Pamjet i kanë filmuar vetë, qofse kanë pamjet të tjera, bërum, piftojmë të nxjerrim, ne po identifikojmë. Unë i dhash disa informacione, e kemi marë të punë me qetësi, askush nuk do ngelet pa u identifikuar, pa u publikuar dhe sigurisht pa marrë ndëshkimin që meriton. Çdo hor, çdo bandit dhe çdo terrorist i regjimit kriminal të Edi Ramës. Ndaj besoj të gjithë shqiptarët e kanë kuptuar që kur kjo barbari ndodh ndaj presidentit Meta, i cili ka mbajtur tre funksionet më të larta shëtërore në Republikën e Shqipërisë, ish kryeministër, ish kryetar kurvendi, ish president. Ku ndaj tij inskenohet një proces i mirëfillt politik. Pasi më herët është ndaluar edhe lideri i partisë, lideri historik i Partisë Demokratike, zoti profesor doktor Sali Berisha, pa akuzë, pa provë. Madje zoti Berisha e mbajnë në izolim me firmën Edi Ramës, besoj ju e dini. Ai ishte në izolim, pse Edi Rama me firmën e vetë ka tjetërsuar terrenin e klubit sportiv Partizani. Zotit Meta nuk kanë pasur çfarë të bëjnë edhe kanë një skenuar këto akuza qesharake që e theksoj dhe besoj gjithë do seronin ditën e devijim, asë një fije floku nuk e ndotin në raport me ligjin dhe me interesin publik, të cilat ai i kanë mbrojtur në mënyrën më shëmbullore dhe më të pa kompromis. E vetmja akuzë që narkoshteti i ka bërë Ilir Metës është... Kthehemi në studio, do të diskutojmë sa i takon zhvillimeve që kanë nisur që prej arrestimit të zotit Meta. Nesër është konfirmuar dalje e tij për mas sigurie në orën 9:30. Në mëngjes do të diskutojmë ndërkohë në studio me zotin Shemsi Prenci. Zoti Prenci, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi. Faleminderit ju dhe kënaqësia ime. Mirë, ju keni një eksperiencë edhe me forcat e sigurisë. Ka patur një debat të madh, madje edhe zonja Kremadhi dhe zoti Blushi kanë kërkuar llogari identitetin e shoqëruesve dhe pretendojnë për një parregullsi në shoqërimin e Metës. Juve çfarë ju bëri përshtypje? Së pari më lejoni që si shtetas shqiptar të përcjell keqardhje për familjen Meta, edhe për ish presidentin, për faktin se jam i bindur katërciprisht që Meta nuk do të bëj burg,
shumë shpejt, ndoshta nesër jo, po shumë shpejt do jetë në liri. Veprat penale për cilin akuzon Spaku nuk përbëjnë një bazë për të sjellë shteti me segmentet e tij si kaçakët apo si grupe terroriste. Unë e kam përshtet... Ju thoni që s'do bëj burg, nuk ju bindin ato prova që ka vënë në dispozicion Spaku si ekstrakt në komunikatën zyrtare? Shikon, nuk e paragjykoj Spakun, as gjykatat. Futëm të kata juristë që e kam përshtetur Spakun dhe drejtësinë, pambarësisht etiketimeve që janë dhënë nga personat ndryshme e tjerë tjerë. E kam inkurajuar Spakun që shqiptarët të kenë shpresë për një drejtësi. Por Spaku jo çdo veprim e kryen vetë. Aktet e djeshme nuk janë akte policore, nuk janë akte të drejtësisë, janë akte rrugaqërie. Dje me veprimet që ka kryer policia, dje nuk kanë dashur që ish presidentin, ish kryeministin, ish kryetarin e parlamentit ta çojnë përpara hekurave. Për të dhënë llogari për çfarë ka bërë, për ta dënuar apo. Dje ka qenë qëllim vetvete për ta diskredituar. Veprimet e djeshme kanë qenë për ta diskredituar. Kanë qenë jo profesionale, për t'i quajtur edhe kriminale. Sepse ngjarja e djeshme mund të prodhonte një ngjarje akoma më të rëndë, nëse në makinë do ishte gardisti që ka për detyrë të ruaj personalitetin e lartë shtetëror, ishte presidentin e Republikës. Dalja në mënyrë kaçakshe, në mes të rrugës, në mes të autostradës, pa u identifikuar si polici e shtetit, dhe veprimet e menjëhershme të dhunshme mund të çonin në përdorimin e armës nga gardisti që do ishte shoqërusi i ish presidentit, dhe nëse do kishte patur një gardist që të kryente detyrën për ta mbrojtur personalitetin, do hapte zjarr ndaj këtyre personave që kanë shkuar në atë form për të arrestuar, për të ndaluar apo për ta verifikuar subjektin për cilin ata kishin dhënë informacion me gardën, zoti Prenci, dhe ka qenë vetë meta që i ka përzën gardistët, thonin që i kisha spion. Po. E supozojmë e heqim gardistin, shoferi që drejtonte makinën. Nëse do bënte një manover për të shpëtuar personalitetin që kishte në makinë, dhe do kishte shtyp 1, 2, 3 apo 4 punonjës policie në manovrat para mbrapa, dhe do i kishte dëmtuar, kush do e mbante përgjegjësinë? Pra, kjo është një risk shumë i madh, sepse presidenti i Republikës, ish presidenti, ish kryeministri, ka vajtur në Spak. I është përgjigjur thirrjeve të Spakut. Është përballur me atë që Spaku ka ngritur në hetim. Ish presidenti i Republikës nuk është marrë i pandehur. Nuk është komunikuar marrjet pandehur. Nuk është vënë dieni as ish presidenti, as avokati i tij, që kemi këtë pozicion juridik në atë moment, kur ai është thirrur. Ndërkohë që ish presidenti kthehej nga Kosova dhe do shkonte në një konferencë shtypi, a mundej për shembull që arrestimit bëj në shtëpinë e Partisë Lirisë? A mundej që të bëjë të... Se mendoni se është vepruar kështu, zoti Prenci, është mesazh... Tash, është për ta diskredituar. Okay. Është veprim tipik politik, i udhëzuar politikisht, sepse, me sa di unë, asnjë nga punonjësit e policisë që kanë një eksperiencë, nuk mund të bëjë këtë veprim. Sepse thash, duke qenë se subjekti i Spakut ishte një personalitet, jo ish, po personalitet që ruhet nga Garda Republikës, mundet që duhet parashikon të drejtuesi i grupit që ka drejtuar operacionin që gardisti brenda në makinë ose shoferi mund të bëjë manovra për të shpëtuar personalitetin. Dhe nëse do kishin vrarë 2 apo 3 apo 5 punonjës policie, kushdo qoftë ai që do e bënte plagosjen apo vrasjen e tyre, do të mbrohej në reagim në kushtet e mbrojtjes personalitetit. Pra, nuk mund të bëhet një veprim i tillë. Unë, absolutisht, kanë kaluar më shumë se 24 orë,
kam bërë biseda me 10 kolegë tontë në kafe. Dhe ata që janë në punë sot, dhe ata që kanë qenë në punë dje, nuk pajtohen me këtë lloj veprimi. Edhe drejtues policie që janë sot, nuk bien dakord me veprimin që është bërë. Sepse është veprim me risk të lartë, thash, nëse një gardist do kryen të detyren, ose një shofer garde, që do ishte në makinën e ish presidentit, dhe do manovron dhe për të mbrojtur personalitetin që kishte në makinë, nuk jep të logori për pasojat, sepse e bënde në kushtet e mbrojtjes së personalitetit. Mbaj, gjykat, larg qoftë, po të kishte ndodhur një ngjarje shumë e rëndë, me pasoja, si që ndodhi në Durrës, po në Durrës ndodhi me dritandajtin. Nëse do ta bënte një gardist apo një shofer i personalitetit që ishte në makinë, ai do të hetohej dhe do të gjykohej për pasoja që vinë në kushtet e vetmbrojtjes, e mbrojtjes personalitetit. Këtë do ta kishte parasysh, do ta kishte marr parasysh komandanti i operacionit. Pra vendi, koha, mënyra e realizimit të prangosjes së ish presidentit të Republikës është jo profesionale, është kriminale dhe është me qëllime diskredituese. Dhe prandaj thash që këtu ka një prapavi politike, të cilët nuk kanë qëllim dhe masi e kanë marrë vesh se veprat për cilët kanë patur mundësi të akuzojnë Ilir Metën, janë vepra që pjesa më e madhe të parashkruar dhe pjesa tjetër janë jo vepra që mund dhe veprat kështu, kanë zgjedhur rrugën për ta diskredituar. Unë sjell në vëmendje të opinionit publik, unë jam avokati i Ilir Metës, se Ilir Meta ka zgjedhur të tjerë avokat. Por jo vetëm për Ilir Metën, të njëjtën gjë do ta thoja edhe për Edi Ramën, po të ishin bërë veprime në këto kushte. Edhe për cilin do politikan, edhe për cilin do shqiptar që ka qenë në postet e larta shtetërore. Kryerja e veprimeve të tilla policore diskrediton shtetin, diskrediton personalitetin e shtetit që ka kryer detyrat larta shtetërore deri në dje dhe nuk sillin asgjë për drejtësinë shqiptare. Përkundrazi e njollosin drejtësinë shqiptare, policinë shqiptare e njollosin. Sepse ka forma dhe metoda nga më të ndryshmet për ta realizuar arrestimin në një formë krejt të qetë, duke i dërguar ftesën për t'u paraqitur në SPAK dhe për t'ia vendosur prangat brenda në SPAK. S'ka si. Ilir Meta ishte jashtë shtetit, ai po kthehej nga jashtë shtetit. Kishte hyrë në territorin e Shqipërisë jo pak, po 230 kilometra. Ajo mund të bëjë edhe në zonën e Emirditës, në rrugën e Kombit mund të bëjë. Ilir Meta vetëm vetë i dytë ishte. Një skuadër me 7 veta kishin arrestuar se kishte parë kërkushin dhe nuk kishin bërë demonstrime të tilla. Në zonë më pak të popull, po nuk kishte pas edhe rrezik. Po mund të bëj te Partia Liris, po mund të bëj tek shtëpia, po mund të bëj në SPAK, mund të bëj në polici, e thirrin në polici. Ilir Meta në dijenin time asnjëherë nuk e ka refuzuar ftesat që janë dërguar. Por ministri Brendshëm tha që Meta nuk do të pranonte kurrë një shoqërim, po themi, paqësor ose konsensual. Absolutisht, nuk ka pse ta paragjikoj. Ministri Brendshëm nuk duhet ta paragjikoj. Unë e kam thënë në studio të tjerë, ministri Brendshëm është antar i kabinetit qeveritar i cili ka ca detyrime për grup kapitullin e parë të negociatave dhe veprimet të tilla nuk e ndërojnë policinë e shtetit dhe ministrinë e brendshme. E qojnë shumë larg detyrave për plotësimin e kushteve të grup kapitullit parë për zbatimin e ligjshmërisë. Ki nuk është zbatim ligjshmërie. Kështu, do t'i thoja ministrit brendshëm, a ka patur ndonjë rast në historinë e Shqipërisë që një nga kriminelet, vrasit, killer, me sa mbaj mendë unë, për jetën 25 vjeçare në polici, vetëm në një rast është përdorur kjo lloj. Në një rast kur një personazh i botës krimit ka kundërshtuar policinë me armë dhe pastaj është detyruar që të shtrihet barkas dhe të heci me zvarritje deri te kampet e policëve, duke morë masa të forta sigurie për kundër reagimin e personit dhe të personave të armatosur të cilët mbanin mbi kurriz vrasjen e më shumë se 10 vetave. Pra, Ilir Meta nuk ishte as killer, as kryetari i grupit kriminal të krimit organizuar, as nuk ishte serial killer dhe as nuk ishte vrasës me pagesë.
Ne kemi raste nga më të ndryshmet në Shqipëri. Personalet botës krimit që kanë patur mbi supe mbi 7 vrasje dhe nuk i kemi kryer veprime të tilla, madje i kemi përkthelur. E po të krahasohemi me zyrtarët e tjerë politik, po të kemi parasysh se si janë shoqëruar ish ministra, ministra në detyrë, personazhe të tjerë politikës, deputetë e tjerë, nuk është përdorur ky standard. Ky nuk është standard. Ky nuk është procedurë standarde e përdorimit të forcave ndërhyrjes shpejtë dhe forcave speciale të policisë së shtetit për arrestimin e ish personaliteteve të politikës dhe të shtetit shqiptar. Unë nuk pajtohem, unë nuk jam avokat thash, por në mënyrë kategorike, për cilin do politikan, ministër apo ish ministër, drejtor apo ish drejtor, sekretar të përgjithshëm të ministrive apo zyrtar të çfarë do kategorie, nuk jam për këtë standard të arrestimit. Sepse për sa kohë prezumohet pafajësia deri në një vendim të formës prerë të gjykatave për krimin që është bërë, aq më tepër kur veprat penale për të cilët akuzohet janë shumë larg vrasësve dhe grupeve kriminale dhe krimeve që janë bërë në Shqipëri. Janë shumë larg. Nuk duhet të sillim këtë mënyrë. Andaj dhe unë e gjykoj që ky operacion ka patur një prapavi politike. Do të jemi këtu që do ta shikojmë se sa do të provohet dhe sa do të dënohet dhe sa do të mbaj përgjegjësi Ilimeta. Pasi ne kemi të tjerë ngjarje në Shqipëri kriminale kundër jetës personit, kemi të inkriminuar zyrtarë shteti që janë bërë pjesë e grupeve kriminale për të vrarë grupet e tjera kriminale dhe si mi sjellë kështu. Dheko, dje u publikua dhe momenti i shoqërimit të Jurgis Çurbjes, çfarë të bëri për shtypje? Dy standarde. Po ta kapish në aspektin e realizimit të prangosjes, janë dy standarde. Jo, po momentin, po themi, nuk e kemi atë se si është bërë, apo ke burime? Po, është të shoqëruar, kretë normalisht. Është thirur, është kërkuar, kanë dalë, janë treguar shumë të kujdesshëm për të mos u dëmtuar nga ana psikologjike, si mas rregulla procedura standarde që forcat speciale i vënë duart në kokë për mos të u përplasur me makinën, me mjetet e forta për nga traumat psikologjike, është përdorur një normë e arrestimit, pa përdorur asnjë lloj dhune. Kurse ish presidentin e Republikës, jo vetëm që e kanë tërhequr zvarr për kokë, po edhe e kanë goditur. Dhe në live në media dallohet kur njëri nga punonjësit e policisë godet në pjesën e hundës. Dërgo, ka pretendime se presidenti, ish presidenti ka përdorur një fjalor të ashpër në raport me... Leta ketë përdorur, e supozojmë se e ka përdorur. Policia është i përgatitur psikologjikisht që të mos irritohet nga fjalori. Qoftë edhe po të veproj me dhunë, polici, prana janë disa policë, e kapin, ka format dhe metodat e arrestimit të prangosjes prapa shpine, pa përdorur dhunë dhe goditje, aq më tepër goditje në publikë. Në mënyrë kategorike, duke patur parasysh se subjekti për të cilin ato këshin dalë, du t'ishte një skuadër tepër e përgatitur, edhe psikologjikisht, për të përballur edhe me gjuhën që mund të përdorë të subjekti, sepse kemi të bëjmë, për subjekti është një person ndoshta i tronditur psikologjikisht për faktin që arrestimin nuk e pret askush me daule dhe me orkestër dhe me muzikë. E pret i shqetësuar etj. Etj. Por unë pash një diçka, kur doli nga drejtoria e policisë Tiranës dhe u fut në makinë, ish presidenti ishte kretë normal. Pra nuk të regoj një agresivitet apo dhunë, ma dje ishte vetëm kur u fut në makinë, shkoj vetë drejtë makinës. Pa pse mos ishte bërë dhe arrestimi që presidenti, ish presidenti që kodë vetë, jemi policia shtetit, kemi këtë vendim, futon makinën tjetër. Nëse ai do reagonte, do të arrestoshin dhe të prangosnin, po pa përdorur dhunën. Pra, këtë akt nuk e kam parë vetëm shqiptarët, e ka parë gjithë bota. Diskreditimi i personaliteteve të larta të shtetit, ai mund të ketë bërë krime, mund të jetë implikuar në 10 vepra penale, në 15, 20, pa krenësi.
Kryerja e veprimeve të policisë, policia e shtetit është institucioni depolitizuar. Kryen veprime profesionale me procedura standarde për arrestimin. Unë nuk jam përdorin dhunën ndaj kriminalit, edhe vrasësit. Vrasësi ka zgjedhur rrugën e botës krimit. Policia e shtetit përdor procedurën standarde. Ne kemi patur personazhe të botës krimit që na janë etiketuar nga ish ambasadorët si baronët e drogës. Drejtuesit më të lartë policisë i kanë marrë dhe kanë bërë detyrën e taksistit përkundrejt këtyre. Pra, nëse ndaj presidentit të Republikës përdorim dhunën dhe ndaj aty tjetrit i shtrojmë tapetin e kuq për të hipur makinën e policisë, do të thotë që ne, policia e shtetit ka frikë botën e krimit dhe tregohet agresiv ndaj zyrtarëve të lartë shtetit dhe personaliteteve të larta të shtetit. Ky nuk është standard. Dërkohë, zotë Prenqi, pret të ketë arrestime të tjera nga Spaku, sepse me emrin e Metës, steka duket e ngritur goxha lart klasë për nga hierarkia e zyrtarëve. Shiko, ju me përmendet rastin Qyrbja. Rastin Qyrbja është një rast ku Spaku ka hetuar edhe vepëndari kriminale kura i ka pas detyrë shtetërore si punojnë si administratës, ASHK-s, punojnësi ASHK-s, por atje janë ngarkuar disa vepra penale tjera të cilat janë shumë të rënda. Po, për fshehjen e personit inkriminuar. Për fshehjen e personit inkriminuar, nxjerrjen e sekretit, por Spaku nuk ka shkuar me tutje. Ku e ka marrë Qyrbja njoftimin që çonte tek personi në kërkim ndërkombëtar, i cili ishte për vrasje, pengmarrje etj. Pra ka dhe thyrje të sekretit të tij. Po pra, ku e mori? Pra, thuhet që ai ka dekonspiruar operacione policore për persona shumë të kërkuar. Ku e mori Qyrbja? Me ka ka komunikuar Qyrbja? Pra, Spaku, nëse do të jetë objektiv në disa ngjarje, un nuk jam që Spaku të dekriptoj të gjitha bisedat e gjithë shqiptarëve me një herë dhe të përplaset Shqipëria në një luftë civile. Sepse unë e kam thënë që publikimi i të gjitha mesazheve të Skaj dhe Kroçat, Shqipëria të razohet shumë. Por dhe kryerja e veprimeve nga policia në këtë formë, ndaj ish personaliteteve, Shqipëria të razohet shumë. Mos zbatimi një procedurë standarde për të respektuar lirinë dhe drejtat themelore të njerëzit, por i nxitur për të kryer diskriminim publik, nuk është veprim standard për të shkuar drejt Bashkimit Evropian. Nuk është veprim standard në respektim të parimeve të policimit demokratik që ka zgjedhur Shqipëria në ligjin e ri të policisë shtetit. Nuk është zbatim i parimit të ligjshmërisë, nuk është zbatim i zbatimit të parimit të barazisë para ligjit. Nuk është zbatim i parimit të proporcionalitetit të veprimeve policore në reflektim të atyre të subjektit të cilin kanë për të arrestuar apo prangosur. Çka do të thotë që edhe për Qyrbën, nëse do ta kishin shkelur rregullat procedurale për gjatë arrestimit, unë do t'i kritikoja policinë e shtetit. Sepse Qyrbja mund të ketë patur detyrime, në atë rrugë është futur. Pra, katapultimi dhe garimi për të futur deputet në një listë të pranueshme, i diktuar nga bota e krimit, listat të cilat i ka miratuar krye socialisti dhe kryetari i qeverisë shqiptare, ka pranuar propozime dhe ofrime nga këto konkurent të botës së krimit. Sot ka rënë lista e deputetëve të Durrësit të Partisë Socialiste. 4 deputet kanë rënë. Sot kanë rënë në fakt edhe numri 8. Si ishte kryeministri? Po kanë rënë. Kanë rënë sepse ai përgjithësia është individuale, por kur je kryetar partie dhe propozimet nuk i merr nga strukturat e Partisë Socialiste, po i merr nga bota e krimit, je vetë inkriminuar. Dhe un jam i bindur që nëse Spaku sot se ban dot, se ka një status, por nëse nesër dhe prandaj po bëhen sot këtu, prandaj është viktimizuar sot Qyrbja. Sot, kur them sot, dje e pardje. Se po të dëzbardhen dhe të vazhdojnë të jetimin, se du në të mbyllin jetimin dhe për një qështje të mbyllur nuk fillohen ma jetimet, si pas kokave drejtsis që ka kshiltar kryeministri.
Nëse do bëhej nesër, koka e bisedave të propozimeve dhe të rënditjeve të kandidatëve të Partisë Socialiste është kryeministri i Shqipërisë. Unë kam qenë një nga kandidatët në Durrës. Dhe ti je i bindur që 46.000 dibranët që banojnë në qarkun e Durrësit jo do të votonin të gjithë mua. Po minimalisht 25% do votonin. Se jam i bindur nga origjina, nga lidhjet e tjera dhe kjo që deklaruar publikisht atje. Dhe po kryeministri në fund të fazës finale futi një kandidat tjetër për deputet. Në Partisë Socialiste me origjinë nga Dibra që të dëmtoi votat e mia sepse sondazhet nxirrin që Shëmsi Prenqi merr mandat në Durrës. Dhe javën e fundit unë e kam deklaruar dhe para vëzhguesve ndërkombëtar dhe ju kam të dorëzuar dhe letrën që thuaj voto numrin 12, numrin 8. 12 Parti Socialiste, 8 Edi Rama dhe mbrenda në zarf në letrën ishin futur nga 5 milionë nga 2 milionë lekë. Çdo familje nga fondet e rindërtimit. Ju e mbani mend se sa u shpërndan mbi 40 milionë euro u shpërndan vetëm 2 javët e fundit të zgjedhjeve. Po kjo ka ikur, kjo është histori. Por a do ketë hetimet më teshme për dekriptimin e Sky dhe e Kroçat dhe me cilët kanë biseduar dhe me cilët janë rregulluar listat e kandidimit? Ju keni bindjen që aty ka politikanë të nivelit lartë? Absolutisht po. Absolutisht po, sepse në aparencë udhëhecit politik kanë qenë të njerë njerës. Në prapavi kanë qenë të tjerë njerës. Unë e kam thënë, ka filluar goditja e opozitës, ka filluar në Gjavzotaj, në Kënet, në Porto Romano, në Sukth, në Shijak, në Rrushkull, në Manz, në Fushkruj, në Tapiz, në Nikël. Janë masakruar votat nga grupet kriminale që ishin në mbështetje të kandidatëve që kishin afruar te lista e Partisë Socialiste grupet kriminale. Kjo dihet botërisht, kjo është ditur, ne e kemi denoncuar shumë kohë përpara. E kemi denoncuar fillimisht që në datën 3-4 prill, pra ku kishte edhe 3 javë, por sidomos pas takimeve të funda elektorale, data 17-24, është bërë masakër në zonat rurale të qarku të Durrësit, sidomos në Sukth, në Manz, në Rrushkull, në zonën e Kenetës, në zonën e Shijakut, në mënyrë të veçantë Gjavzotaj, dhe aty dihej se drejtonte Vangjush Dako dhe Adi Qela. Dhe të gjithë grupet që shërbenin në mbështetje të kandidatit Lefter Koka, të Jurgis Qyrbes, të Raman Rajes, të tjetrit e tjetrit. Ama strukturat e Partisë Socialiste e kishin orientimin me letrat që kishte dhënë partia, voto numrin 12 dhe voto numrin 8. Ndërsa këto i kishte detyruar që të mbledhin vota në kuptimin për të renditur dhe për të marrë. Është si është e mundur të kalkulohen që për 45 vota të shkoj 8-6 edhe të mos shkon të 7-7, Durrësi, etjere tjerë. Ka pas shumë faktorë që kanë vepruar në Durrës. Dhe fakti që ka patur shumë faktorë, zgjedhjet e 25 prillit të vitit 2021 kanë qenë të inkriminuara. Masivisht inkriminuara në gjithë Shqipërinë. Por në mënyrë të veçantë, Durrësi ishte objektivi kryesor për të kualifikuar kryeministin me shumicë votash, numrit 8. Por kjo pak rëndësi ka. E rëndësishme është që shqiptarët duhet të reflektojnë dhe të ndahen me të keqen, duhet të marrin shikondarje me të keqen, kërkon një vendim kurajos. Dhe të keqen e madhe që ka pushtuar Shqipërinë, duhet të gjithë shqiptarët të marrin vendimin për të ndarë. Çdo e keqe që mund vijë më vonë është e keqe më e vogël. Me edhe me atët voglat ndash shpet. Por nuk duhet të lejojmë kursësi që kjo e keqe, ku një nga partit kryesore politike në Shqipëri, që për hir të vërtetës në demokraci partit janë thesar dhe janë pasuri kombëtare, brenda së cilës ka dhe element shumë të mirë, pavarësisht majtas apo djathas, por këto lloj veprimesh që marrin peng pushtetin dhe politikën nëpërmjet grupeve kriminale, populli duhet ndërgjegjësohet të ndahet një orë më përpara sepse është rrezik kombëtar, është rrezik për të ardhmen. Etj. Zoti Prenqi, shumë faleminderit që ishit me ne. Kënaqësi të bisedoni. Faleminderit ju.
Mirëmiq, faleminderit dhe ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të programit, bashkë do të ritakohemi nesër si gjithë një në orën 13.